Në këtë ditar special në A2 CNN, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Ka ardhur koha të rreshtet së bëri lojra dhe të realizoni reformën në drejtësi. Është ky një tjetër mesazh i ambasadores amerikane Yuri Kim për politikën shqiptare. Ndërsa mbërriti në KPA, Kim kujtoi se pa një reformë zgjedhore dhe pa atë në drejtësi, shqiptarët nuk do të mund të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Kanë rënë maskat, deklaroi presidenti Ilir Meta, duke mohuar të jetë angazhuar në një marrëveshje të fshehtë për të vrarë reformën në drejtësi. Meta publikoi platformën me 14 pika. Kundër të tjera është edhe propozimi për një këshill politik për çështjet e drejtësisë. Reagon Rama, nuk ka marrë asnjë platformë, por gati të ulem në tryez. Opozita e bashkuar vendos të rikthehet tryezës për reformën zgjedhore. Lulzim Basha deklaron se nuk do të lejojë të realizohet skenari i Ramës për pengim të integrimit. Detyra e opozitës tha ai është të sigurojë largimin e tij si kryeministër dhe çuarjen e vendit drejt mbajtjes së zgjedhjeve të lira. Aleanca për teatrin rikthehet sot në protestë në orën 19:30 përpara teatrit të Shembur. Ata kërkojnë hetim për mënyrën se si u shem teatri dhe rindërtimin e tij aty ku ishte me të njëjtin projekt. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, mirë se vini në A2 CNN. Ky është Ditari special fokusuar tek zhvillimet kryesore të ditës, ku mes të tjera zhveçojnë. Luhaten sërish shifrat e të prekurve nga koronavirusi. 24 orët e fundit janë konfirmuar pozitiv 12 persona, ndërsa është rritur numri të shtruarve në spitalin infektiv dhe atyre që ndodhen në terapi intensive. Ndërkohë sa i përket botës, Brazili konfirmohet vatër e re e koronavirusit. Një tragjedi regjistrohet në Pakistan. Një avion me 107 persona në bord udhëzua në një zonë të banuar në rajonin Lahore. Konfirmohen 10 viktima. E nisim njëherë me zhvillimet politike të ditës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të tolerojnë të preket të reforma në drejtësi dhe ajo zgjedhore. Ambasadorja Yuri Kim i tregoi politikës vijën e kuqe që nuk duhet kaluar, ndërsa i kërkoi që të rreshtin së bëri pazare me këto reforma. Mesazhi im është shumë i qartë. SBA do të njëjtën gjë që populli shqiptar do. Duam që Shqipëria të jetë një aleate e fortë dhe e aftë e SBA-s dhe duam që të jeni pjesë e familjes europiane. Nuk mund ta keni atë pa një reformë zgjedhore dhe pa një reformë në drejtësi. Këto të dyja nuk janë më për të bërë pazar, janë domosdoshmëri. Ka ardhur koha të rreshtin së bëri pazare, është koha të bëhet reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore, sikurse drejtuesit i kanë premtuar popullit shqiptar. Por për kë e ka fjalën ambasadorja amerikane Yuri Kim kur ngre këtë shqetësim për reformën në drejtësi. Sot një pyetje e tillë ju drejtua kreut të shtetit Ilir Meta. Ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegen Elona Gjylmi. Elona, cili ishte qëndrimi i kreut të shtetit lidhur me këtë çështje? Ilir Meta thotë se Yuri Kim nuk i adresohet atij kur pretendon se reforma në drejtësi po tentohet të minohet nga diskutime që janë në dyert të mbyllura. Pra sipas tij, të gjitha qëndrimet kanë qenë publike të Ilir Metës, përfshirë dhe tentativën që ai dhe ofertën që ai bën për ndërkombëtarët që t'i nënshtrohet një hetimi ndërkombëtar për sa i përket rolit të tij apo çfarë është bërë me reformën në drejtësi që nga momenti i hartimit, draftimit të saj dhe deri në implementimin që po ndodh aktualisht. Por sipas presidentit të Republikës, ajo që është e rëndësishme është që palët të ulën dhe të zgjidhin ato ngërçe që po ndodhin aktualisht me reformën në drejtësi, por jo vetëm. Unë ftoj të ndiqni një pjesë nga deklarata e presidentit ditën e sotme. Ti je i sigurt që vetëm për Ilir Metën s'mund ta kishte ambasadorja, që ka pas vlerësimet më të mira edhe informalisht, por Presidenti Meta e bëri të qartë se nuk është ai njeriu për cilin ambasadori amerikane tha se po tenton të prishë reformën në drejtësi. I pyetur nga A2 CNN për këtë, kreu i shtetit theksoi se vetmja negociate e tij ishte nëpërmjet platformës me 14 pika shpërndar ambasadorëve dhe liderëve politik. Jo, unë nuk po negocioj asgjë përveç këtyre 14 pikave që presidenti Ilir Meta ka paraqitur kryeministrit të Shqipërisë, kryetarit të opozitës dhe partnerëve ndërkombëtar, kjo do të jetë kudo
maskat kanë rënë me kohë, pavarësisht se maskat e reformës, pavarësisht nga maskat që mbajnë për shkak të pandemisë. Për të theksuar sa transparent ka qenë me reformën, kreu i shtetit tha se do të kërkonte një hetim ndërkombëtar për hartimin dhe zbatimin e saj. Si ishte Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, si ishin ligjet e reformës të miratuara në mënyrë konsensuale dhe se si janë zbatuar. Por a është këshilli politik që sugjerohet të ngrihet në platformën e Metës, një dublim i parlamentit shqiptar, legitimitetin e të cilit Meta shpesh e ka vënë në pikpyetje. Ato çështje që kërkojnë zgjidhje nga Bashkimi Evropian kërkojnë përfshirjen e opozitës reale. Pra duhet gjetur një mekanizëm për të përfshirë opozitën reale. E kishte marrë apo jo Edi Rama platformën e presidentit, ngjalli një diskutim reagimesh në rrjetet sociale mes tij dhe Metës. Rama mohoi të kishte qenë informuar, ndërsa kreu i shtetit e quajti gënjeshtër. Megjithatë, kryeministri u shpreh i gatshëm të ulej dhe diskutonte me të dhe opozitat për të vënë pikat mbi i. Një tjetër të cilës ju vu pika ishte ajo e të ardhmes politike të vet presidentit. Jo, nuk kam ndërmend të bëj parti. T'jeni qetë, por do mbështes çdo lëvizje qytetare. Dhe pas deklaratave të zotit Meta, Elona ka reaguar dhe kryeministri Rama sikur se ndoqëm edhe në kronik, por më në detaje, cili ishte qëndrimi i tij? Ishte një seri hidhjepritjesh Denisa midis tij dhe presidentit Meta për sa i përket Denis për platformën me 14 pika dhe faktin nëse do të pranonte apo jo të ulej në tryezë. Sipas kryeministrit ishte i gatshëm të ulej me opozitat, por dhe me faktorin ndërkombëtar përfshirë dhe presidentin e Republikës për të vendosur pikat mbi. Por me njëherë pasoi reagimi i presidentit që e quajti gënjeshtar pasi ishte dërguar edhe nëpërmjet ambasadores së Shteteve të Bashkuara kjo platformë. Dhe më tutje, nëse mund ta citoj dhe komentin më pikant të kryeministrit ishte që ambasadorja e Shteteve të Bashkuara nuk mbulon shërbimin postar, po ti kisha marrë ato pika do isha shkruar dhe më duken si pika vaj e uthulle që duhen ndarë se ndryshe thyet ena kushtetutës dhe integrimit. Ky është reagimi i fundit për këtë çështje i kryeministrit Rama, që më pas u fokusua tek çështja e reformës zgjedhore, pas tentativës ose pas deklaratës zotit Basha se do të merrte pjesë në të. Faleminderit Elona, ndërkohë ka pasur të tjera zhvillime edhe në kampin e opozitës bashkuar e cila vendosi të rikthehet tryezës së reformës zgjedhore. Vendimi u artikulua nga vetë kryedemokrati Basha pas takimit me ekspert të reformës zgjedhore në Partinë Demokratike. Për të folur për këto zhvillime kemi në komunikim të drejtë për drejtë dhe kolegen Klementina Cenkollari. Klementina, si argumenton zoti Basha rikthimin në tryezën për reformën zgjedhore? Është vetmja mënyrë në gjykimin e kryedemokratit për t'i prerë rrugën përpjekjes që po bën mazhoranca sipas tij për të bllokuar të gjithë ecurinë e reformës në zgjedhje, pra reformës zgjedhore, e cila ka edhe një afat që është 31 maj. Për këtë arsye zoti Lulzim Basha sot takoi disa nga aktorët më të rëndësishëm të Partinë Demokratike sa i përket çështjes së reformës zgjedhore, nga ku doli me këtë qëndrim. Por zoti Lulzim Basha nuk u shpreh i gatshëm për të ulur në një tryezë tjetër që ndoqëm pak më herët në kronikën e koleges Elona Gjylmi, atë të thirrur me përpjekje të presidentit Ilir Meta për çështjen e reformës në drejtësi. Zoti Lulzim Basha thotë se i vetmja tryezë ku duhet të angazhohet Partia Demokratike dhe duhet të jap një input të drejtë për drejtë është çështja e reformës zgjedhore. Ndoshta një tryezë të parë do të kemi sipas kërkesës që ka ardhur nga përfaqësuesit e mazhorancës ditën e hënë të grupit politik për këtë reformë. Gjithsesi qëndrimet kryesore të zotit Lulzim Basha sot i ndjek në kronik. Opozita e bashkuar vendosi të rikthehet në tryezën e reformës zgjedhore pasi sipas Lulzim Bashës, kjo është e vetmja mënyrë që mund t'i pritet rruga skenarit për bllokimin e saj nga mazhoranca. Bashkë me opozitën e bashkuar kemi vendosur që t'ja mohojmë Edi Ramës këtë plan dinak dhe diabolik dhe t'i ofrojmë shqiptarëve rrugdalje nga kriza, duke angazhuar plotësisht në përfundimin një orë më parë të reformës zgjedhore, që do t'i hap rrugë mbajtjes zgjedhjeve të lira të ndershme. Por kryedemokrati nuk kishte vetëm lajme të mira. Refuzimin e parë e kishte për amerikanët, duke mos pranuar zbatimin e sistemit të Danimarkës në zgjedhjet shqiptare. Nuk ka asnjë propozim të tillë, ju a thash para 2 ditësh dhe i qëndroj 100% që nuk ka një propozim të tillë amerikan.
por ka një vullnetimin personal për t'ju dhënë shqiptarëve cilin do sistem ata ta gjykojnë më të mirin dhe më të përshtatshmin. Këtu sigurisht nuk shoh vullnet nga ana e Edi Ramës, nuk shoh asnjë vullnet për të ndryshuar sistemin, ndaj le ta largojmë me votë dhe pas kësaj le të zgjedhin së bashku sistemin më demokratik. Refuzimin e dytë për Ilir Metën dhe idenë e tij të një këshilli politik mbi ndreshjen e reformës në drejtësi. Që opozita po e bën detyrën e saj në raport me 15 kushtet për integrimin. 15 kushtet për integrimin janë për ne udhërrëfysi për ta nxjerrë vendin nga kriza, për ta çuar drejt zgjedhjeve një orë më parë, me standarde, me garanci. Kjo është detyra e opozitës. Opozita nuk mund bëhet fasad, aq më pak një njeriu që ka treguar që nuk ka vullnet as për reformën zgjedhore dhe që siç treguan ngjarjet e 2 javëve të fundit është përpjekur çdo ditë të sabotojë dhe të hedhë në erë procesin e reformës zgjedhore. Kësaj përgjigje negative merr edhe kryeministri Edi Rama, i cili ishte shprehur i gatshëm për një dialog të nivelit lartë politik me presidentin dhe kreun e opozitës. Ndërkohë, Klementina, për të ndalur edhe tek protesta për teatrin pjesë të cilit është bërë edhe opozita, sot ka një tjetër protestë nga Aleanca për teatrin në afërsitë të teatrit të Shëmbur. A do të jenë sot edhe përfaqësues të opozitës për të mbështetur artistët në këtë protestë të radhës? Në protestën që do të zhvillohet këtu në kryeqytet dhe që pritet të nisë rreth orës 19:30 minuta sipas njoftimit të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, nuk do të jetë në mbështetje opozita e bashkuar, por aty ku Partia Demokratike do të mbështesë me strukturat e saj protestën, është ajo që është thirrur në të njëjtën kohë në qytetin e Durrësit. Çka do të thotë se do të kemi vetëm atje vëmendje dhe mbështetje nga ana e opozitës së bashkuar të Partisë Demokratike dhe jo të kësaj proteste e cila do të zhvillohet këtu, sikurse mund të shihni edhe përmes pamjeve tona të drejtë për drejta, është bllokuar një pjesë e qarkullimit rrugor, ndërkohë që ende duhet thënë nuk kanë ardhur qytetar, janë vetëm një pjesë e aktivistëve të mbrojtjes së teatrit, të cilët i kemi parë edhe më herët që të kenë mbërritur përpara zonës tashmë ku gjendej dikur teatri kombëtar, ndoshta presin rreth orës 19:30 më shumë qytetarë dhe aktivistë për të nisur këtë protestë të tyre të radhës e treta, kjo që pas momentit kur u rënua teatri kombëtar. Dhe ne do të kthehemi me Klementina Çankularin edhe më vonë gjatë këtij transmetimi të drejtë për drejtë për të na informuar edhe për këtë protestë të radhës të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Për momentin, faleminderit Klementina. Ndërkohë, vetëm pak minuta pas deklaratës së kryedemokratit Basha, reagoi ambasadore amerikane duke e përshëndetur atë. Ne mirëpresim vendimin e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha për të përfunduar reformën zgjedhore. Ne presim të shohim edhe liderët e tjerë të shfaqin udhëheqësi të ngjashme, shkruan ambasadore amerikane Jurikim në Twitter. Kthimi në tryezën e dialogut politik për reformën zgjedhore e përshëndeti dhe ambasadori BE-s Luigi Soreka. Mirëpresim vendimin e Lulzim Bashës për të rifilluar punën ndërpartiake mbi reformën zgjedhore në Këshillin Politik. Është në shërbim të interesit më të lartë të Shqipërisë dhe kontribuon për ta përmbyllur këtë reformë të rëndësishme pa shtyrje të tjera, duke e plotësuar kushtin e vendosur në mars nga Këshilli Evropian. Nuk vonoi edhe përshëndetja e kryeministrit Rama duke shpresuar në një konsensus brenda fatit përcaktuar për mbylljen e draftit për reformën zgjedhore. Rama thekson se koha nuk pret dhe duhet vullnet për ta mundësuar atë. Kthimi i opozitës jashtë parlamentare në tryezën e reformës zgjedhore një kthes për të përshëndetur, më mirë vonë se kurrë dhe këtë herë deri në mbylljen e këtij procesi të zgjatur sepse koha nuk pret dhe me vullnet të mirë mund të arrihet shpejt në konsensus, shkruan Rama. Nga KED tek largimi i Ardian Voranit për të kaluar tek gjykata kushtetuese, 14 propozimet e presidentit Meta në dokumentin që A2 disponon prekin disa prej çështjeve më të nxehta të reformës në drejtësi për të cilat vetë kreu i shtetit ka muaj që debaton dhe akuzon ashpër. Ai tani kërkon zgjidhjen duke shmangur parlamentin me formatin e një këshilli politik ku vendimet duhet të jenë konsensuale. Platforma me 14 pika e presidentit Meta synon që formulën e këshillit politik të ndjekur për reformën zgjedhore ta shtrijë dhe të reforma në drejtësi. Në dokumentin që u ka dërguar ndërkombëtarëve në Tiranë, të cilin A2 CNN e disponon, Meta shpjegon pikë së pari pse duhet ta nënshkaluar parlamenti. Duke vërejtur nivelin e papranueshëm të përfaqësimit në parlamentin shqiptar dhe përbërjen e tij jo në përputhje me dispozitat kushtetuese, duke mirëpritur angazhimin e forcave politike në kuadrin e këshillit politik si një mekanizëm i përshtatshëm për të sjellë përpara reformën zgjedhore, të gjitha palët duhet të bashkëveprojnë përmes një dialogu konstruktiv
pajtohen dhe ndërmarrin veprimet vijuese. Mes veprimeve që sugjeron presidenti, bie në sy betejat e tij të muajve të fundit, duke nisur nga ajo me kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvoranin. Mandati i kryetarit aktual të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi përfundon me emërimin e 3 gjykatësve të gjykatës së lartë. Kryetari aktual i KED humbet menjëherë të gjithë të drejtat për të vazhduar ushtrimin e mandatit të tij, me vonesë të gjatë si antar i gjykatës së lartë dhe përpasoj si kryetari i KED. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi vazhdon të funksionojë sipas ligjit dhe kryesohet nga nënkryetari. Përmes vendimarrjes të Këshillit Politik, Meta kërkon të detyrojë KED-n që të ndryshojë vendimet e tij sa i përket vakancave në gjykatën kushtetuese. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi duhet të vazhdojë funksionimin, duke përfshirë ndryshimin e akteve nënligjore të tij në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias në draft opinionin e 6 marsit. Për 3 vendet e lira, 2 nga presidenti dhe 1 nga parlamenti, KED duhet të paraqes listat e kandidatëve për secilin institucion sipas sekuencës kushtetuese: presidenti, parlamenti, presidenti. Më pas, presidenti kërkon të zgjidhë çështjen tjetër që ka me parlamentin, e që lidhet me betimin pranë kreut të shtetit të njerëzve të drejtësisë. Formula është po ajo, duke kaluar vendimarrjen te një tryezë politike. Parlamenti të riqet nga çdo iniciativë ligjore që ndryshon formatin dhe procedurën e betimit në detyrë të antarëve të gjykatës kushtetuese dhe antarët e tjerë të lartë të sistemit gjyqësor. Çdo ndryshim ligjor ose kushtetues që lidhet me reformën gjyqësore duhet të bëhet vetëm përmes konsensusit unanim të Këshillit Politik. Mes 14 pikave të propozuara prej tij, Meta nuk harron të kërkojë parlamentit të shqyrtojë pa interes politik kandidatët e propozuar nga presidenti për kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit, të cilët janë refuzuar deri tani nga mazhoranca. Spaku duket se do të ketë shumë punë më në fund, nëse u ngrit pikërisht për të qenë mbi të gjithë atëherë vetëm ditët e fundit mund të ketë në dorë 2 kallëzime nga 2 të shkarkuar nga vettingu. Kallëzimi të prokurorit Besnik Muçi mund të bashkohet edhe ai gjyqtares Muçmata, edhe kjo është shkarkuar nga KPK. Por si në rastin e parë, edhe kësaj here shkarkimi i saj erdhi për një tjetër gjyqtareje të shkarkuar, edhe kjo nga detyra në vitin 96, ndërkohë që masa për shkarkimin e zotit Daci është shtyrë për të hënën. Gjykata e posaçme shtyu për të dielën seancën ku do t'i komunikohet masa e pezullimit nga detyra gjyqtarit të kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci. Gjyqtari i shkallës së 2 të vettingut u pezullua në 20 maj me kërkesë të SPAK, e cila po e heton për akuzën e falsifikimit të dokumenteve. Sipas SPAK, gjatë aplikimit të tij për në KPA, Daci ka fshehur faktin se në vitin 1997 është shkarkuar nga detyra e gjyqtarit me vendim të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, çka përbënte kriter ndalues për të kandiduar në institucionet e vettingut. Seanca në gjykatën e posaçme u shty për shkak të mungesës së Dacit, i cili kishte paraqitur një raport mjekësor. Ndonse përfaqësohej nga avokati, ligji kërkon praninë e domosdoshme në seancë të personit ndaj të cilit është marrë masa. Pezullimi i gjyqtarit Daci ka ngritur pikpyetje mbi procesin e vettingut, por duket se çështja nuk do të jetë një rast i izoluar. Të tjerë gjyqtarë të vettingut pritet të jenë objekt i kallëzimeve në SPAK. Në këtë shkresë të siguruar nga A2CNN, Këshilli i Lartë Gjyqësor informon ish gjyqtaren Hajrie Muçmata, të shkarkuar nga shkalla e parë e vettingut në nëntor 2019, se antarja e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit Alma Vokopola Faskaj është shkarkuar nga detyra e gjyqtares prej Këshillit të Lartë të Drejtësisë në vitin 1996. E kontaktuar nga A2CNN, ish gjyqtarja Muçmata konfirmoi përmbajtjen e dokumentit dhe faktin se në ditët në vijim do t'i drejtohet prokurorisë së posaçme SPAK me një kallëzim kundër antares së KPK. Hetimi për falsifikim dokumentesh ndaj gjyqtarit të KPA-s Luan Daci ka vënë pikpyetje vlefshmërinë e vendimeve të dhëna për gjyqtar e prokuror nga trupa ku ai ka bërë pjesë. Sipas ish prokurorit Gentian Trenova, vendimet në fjalë duhet të konsiderohen nul dhe të prekurit të dëmshpërblehen. Gentian Trenova u shkarkua nga detyra e prokurorit në nëntor 2019 nga një pjesë e kolegjit të posaçëm të apelimit me gjyqtarin Luan Daci në përbërje. Për ish prokurorin, në rast të provimit të akuzës së falsifikimit ngritur nga SPAK ndaj Dacit, vendimi që e largoi nga sistemi është i pavlefshëm. Sipas praktikës kushtetuese dhe që pranohet edhe nga Gjykata Evropiane e Drejtë të Njerëzit, po edhe nga Gjykata Kushtetuese Shqiptare, në rast se një gjyqtar zgjidhet në kundërshtim me ligjin, atëherë çdo gjykim që bëhet nga ky gjyqtar ose kur ky gjyqtar ka marrë pjesë si antar i trupit gjykues,
këto gjykime konsiderohen të pavlefshme, pasi sipas gjykatës europiane, nenit 6 të konventës, çdo person ka të drejtën të gjykohet nga një gjykatë e caktuar me ligj. Për lloj të gjithë vendimet ku ka marrë pjesë zoti Daci, juridikisht ato janë nul të pavlefshme. Duke qenë se vendimet e kolegjit të posaçëm të apelimit janë përfundimtare dhe të pankimueshme, Strasburgu duket mënyra e vetme e zhbërjes së tyre, por Trenova sugjeron se ndonse kushtetuesja, gjykata e lartë ose administrativja nuk kanë kompetencë ligjore, kanë për detyrë të japin një zgjidhje çështjes. Edhe duke interpretuar frymën kushtetuese, frymën e Konventës Europiane e Drejtë e Njerëzit, secila prej këtyre gjykatave ka mendimin që mund të konstatoj pavlefshmërinë e të gjithë vendimeve të marra nga KPA. Kjo nën kupton edhe kthimin e gjyqtarëve apo prokurorëve në gjendje fillestare para marrjes vendimit të KPA-s? Po, juridikisht po, domethënë në kthimin e gjithë gjyqtarëve prokurorëve të shkarkuar në pozicionin para vendimit të KPA-s dhe dëmshpërblimin material, po edhe moral të tyre. Ish prokurori e shikon situatën si një rënje në kurth të reformës në drejtësi. Pezullimi i zotit Daci është bërë nga SPAK-u, pra SPAK-u është rrjedhoje reformës në drejtësi. Do të thënë SPAK-u është i pavarur, është në konform me reformën në drejtësi, atëherë duhet pranojnë edhe që edhe vendimarrja e saj dhe veprimtaria e saj është e rregullt, pra edhe shkarkimi i Luan Dacit është i rregullt, pezullimi më saktë, që edhe reforma në drejtësi ka dështuar. Pra kjo është në të kundërt do të pranojnë tjetrën, që SPAK-u është i urdhëruar politikisht, që zbaton vendimet e politikës, që përsëri jemi në situatën që reforma në drejtësi është e dështuar, sepse SPAK-u lëviz sipas urdhrave të politikës. Pra në të dy llojet e varianteve jemi në konkluzionin që reforma në drejtësi është e dështuar. Vetingu në polici nisi pas ndërprerjes për shkak të masave ndaj pandemisë. Ai që kaloi testin ndonse komisioni kishte gjetur disa parregullsi është Sokol Bishga, drejtori i forcave operacionale lëvizëse në policinë e shtetit. Vetingu në polici ndonse në bazë të saj ka vlerësimin e pasurisë, kontrollin e figurës dhe vlerësimin e aftësive profesionale. Në mjaft raste nuk ndodh kështu. Kur komisioni i jashtëm i vlerësimit gjen parregullsi në radhët e krerëve të policisë, ndodh që edhe të kalosh klasën, ndryshe kur vetingu bëj në radhët e drejtësisë. Vendosi. Konfirmimi në detyrë të subjektit të vlerësimit zotit Sokol Bishga me funksion drejtori forcave lëvizëse operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. I fundit që kaloi testin ishte Sokol Bishga, drejtuesi forcave lëvizëse operacionale në policinë e shtetit. Seanca e parë pas pandemisë përfundoi me disa gjetje. Përsa i përket kriterit të pasurisë, Sokol Bishga ka në pronësi 2 apartamente, një dyqan dhe një tokë në Gjirokastër me sipërfaqe 4000 metra katror. Për njërin prej apartamenteve i bler në vitin 1997, sipas komisionit të jashtëm të vlerësimit nuk ishte pasqyruar në deklaratën e vitit 2013, por në atë të vitit 2018. Gjithashtu një shtesë prej 18 metra shkatror nuk është deklaruar asnjëherë. Sipas Bishgës, kjo është një përgjegjësi e tij. Komisioni i jashtëm i vlerësimit gjeti dhe mospërputhje në shitjen e një apartamenti në Vlorë. Sipas tyre, tek noteri kishte mospërputhje të shumës për vlerën e shitjes. Veç kësaj, Sokol Bishga kishte probleme dhe në përfitimin e gradës kolonel. Sipas komisionit të jashtëm të vlerësimit, ajo është marrë jashtërade, por në përputhje me ligjin. Por edhe me këto gjetje, krerët e policisë vijojnë ta kalojnë vetingun. Kriteret e përcaktuara në asnjë rast nuk parashikojnë marzh në mosjustifikimin e pasurisë, ndërsa parimi i lishmërisë dhe i të barabartëve para ligjit mbeten në dorë të trupave të vlerësimit. Spartak Ngjela thot se pas tentativës për të vrarë reformën në drejtësi është pamundësia e zyrtarëve të korruptuar për të justifikuar pasuritë. Në një intervistë për Radio CNN, avokat Ngjela thot se Meta sot pranoi që është pjesë e lojës për të ndryshuar rregullat e reformës në drejtësi përballë Edi Ramës, i cili nga ana e tij nuk ka pranuar të rreshtohet kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pasuria e palishme e zyrtarëve të lartë këta të fundit i ka hedhur në sulm ndaj drejtësisë. I këtij mendimi është avokati Spartak Ngjela, i cili në një intervistë për Radio CNN komenton deklaratat e fundit të ambasadores amerikane.
kush sipas jush janë atentatorët që duan të vrasin drejtsinë e re? Janë të gjitha ata që pritet të akuzohen, që kanë pronat paligjshme, që i kanë vendosur duke qenë kryeministra ose duke qenë ministra. Të tërë këta që janë hedhur në sulm janë të akuzuar. Domethënë prezumohen që duhet të paktën duhet të tregojnë ku e kanë gjetur burimin financiar. E meqense bashkë me teatrin duket se i kanë rënë maskat edhe politikës, Ngjela mendon se presidenti i Republikës i ka ngritur vetes një autograck me deklarimet përballë gazetarëve. Me anë të asaj konference provoi dyshimin e ambasadores amerikane. Konferenca e shtypit ishte alibi që nuk jam unë, por në fakt provoi që është ai. Por këtu ka një gjë. Ai ka nxjerrë një artific, i cili kërkon që me ata artific të eliminoj të gjitha atë që është bërë deri tani. Për Ngjelen nuk ka asnjë bazë kërkesa e Metës për të ndryshuar ligjet dhe kushtetutën me mekanizma të palegjitimuar, siç është sipas tij kërkesa për një ngritje të një këshilli politik për reformën e drejtësi. S'mund të preket kushtetuta me institute ekstraligjore. Është imposibilitet absolut, pamundësi absolute. Është grushtetet. Ju thoni që njëri ka është zoti Meta, kush është e panjohur atje? Por Tango kërcej e dyshe, kësaj edhe marrëveshja e fshet për të cilën flet Kim do të kishte edhe një palë tjetër përballë. Për të bërë atentat reformës në drejtësi, duhet jetë Rama patjetër. Por Rama nuk mund të jetë. Pse? Sepse maggjoranca nuk del dot, nuk mund të dalë dot kundër politikës amerikane. Po presim rezultatet. Parashikimi më i nxehtë i Ngjelës përkon edhe me pikun e verës, kur thotë se në grepin e SPAK pritet të mbesin peshë të mëdhenj mes radhëve të zyrtarëve apo ish zyrtarëve të lartë. Deri në Korik do shikojmë ngjarje shumë të mëdha. Këtë din këta që janë hedhur në sulm. SPAK-u nuk mund të bëjë dot hetime për qeverinë Berisha, në qoftë se nuk fillon hetimet e për qeverinë Rama. Hetime këto shton Ngjela, që nuk mjaftojnë vetëm me denoncimet e politikës, por me informacione të sigurta, konfidenciale të superfuqisë amerikane. Luhaten sërish të shifrat e të prekurve nga koronavirusi. 24 orët e fundit janë konfirmuar pozitiv 12 persona, ndërsa është rritur numri të shtruarve në spitalin infektiv dhe atyre që ndodhen në terapi intensive. Numrin më të madh të infektuarve të rinj, por edhe të sëmurve aktiv e ka Tirana. Epidemike ka paraqitur një qëndrueshmëri gjatë 2 javëve të fundit, por me luhatje ditore përkundrejt rasteve të identifikuara dhe të raportuara nga shërbimet epidemiologjike në rrethe. Për më shumë se 3 javë nuk kemi humbje jete dhe është një indikator që tregon qëndrueshmërinë e këtij shpërthimi epidemik. Megjithatë, pas një situate të qëndrueshme dhe të stabilizuar të rasteve që kanë kërkuar shërbim spitalor, sot kemi një rritje të rasteve të shtruara në spitalin infektiv. Aktualisht janë të shtruar 17 pacientë, 5 në terapi intensive. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 174 persona të dyshuar për COVID-19, për të cilëve janë konfirmuar 12 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht 7 raste në Tiranë, 2 në Fier, 2 në Krujë dhe 1 në Durrës. Të shëruar gjatë 24 orëve të fundit janë 6 qytetarë. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në nivel kombëtar 981 qytetarë, prej tyre 79% janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë persona aktiv me COVID-19 173 persona, përkatësisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Një javë nga rihapja e vendit ku tregjet duket sikur janë ende në kufizimet e pandemisë, në tregun industrial në Kukës shitjet kanë rënë dhe tregtarët ankohen se nuk ka blerës dhe se me punën që bëjnë e kanë të vështirë të mbijetojnë dhe jo më të fitojnë. Me përfshirjen në hartën e zonave të gjelbra nga COVID-19, aktivitetet tregtare në Kukës janë rihapur të tëra. I hapur është dhe tregu i vetëm industrial që ka qyteti i Kukësit me rreth 60 tregtarë. Por që për 18 majit, kur tregu u hap për herë të parë pas 2 muaj kufizimesh, blerësit janë të pakët. Këtë fakt e pranojnë vetë tregtarët e këtij tregu, të cilët janë të vetmit njerëz që popullojnë atë. Ata ankohen se ka shumë pak shitje dhe nëse situata nuk ndryshon, ato rrezikojnë falimentin. Se lëvizje nuk ka, blerje nuk ka, sepse nuk ka punë. Po s'u pat punësim, na jena kotë që do, sa s'ki jena e ditë. Dhe me thane na të luftohu për një mbjetes,
Tregun e ka liruar për të fshit, po ne s'kena qashesin, po s'patëm njerëz. Njerëz ku t'i marrim. Edhe ne dalim kot. Shpenzem kot, shkem shpi kot. Që, të nëjtë, që, apo pëshe? Po, vishërojmë me hup ditën, që, 80 vetë me hup ditën dalë që ato se s'ko punë. I këmë bo as 5 lek, një gjërpanë se këmë shetë. Ka 3-4 ditë si hapim kapak, dhe ka ora 12 edhe mbyllim. Sa ke fitu sot për shembull? Për shembull sot që një ka push 2.000 lek. Blerës të pakt ka edhe në tregun agro-ushqimor, donse nuk arritje të çmimeve. Sipas tregtarëve, shkaqet kryesore të kësaj situate janë varfëria nga njëra anë dhe pamundësia e personave veçanërisht atyre që jetojnë në fshat për të ardhur në qytet për shkak të mungesës së transportit. Festa dhe falja e Bajramit do të zhvillohen në kushte të pazakonta për shkak të situatës nga Covid-19. Klerikët po zbatojnë rregullat e reja për rikthimin e besimtarëve në xhami, por numri i personave në falje do të jetë i reduktuar, ligjëratat po ashtu, ndërsa nuk do të lejohen të moshuarit dhe fëmijët deri në një urdhër të dytë. Për mbar botën muslimane, festa e Bajramit do të jetë e pazakont këtë vit. Për shkak të pandemisë, falja dhe ligjëratat do të mbahen në kushte dhe rregulla të tjera. Edhe në Shqipëri, besimtarët nuk do ta falin Bajramin në sheshe, por brenda në xhami dhe me një numër shumë të reduktuar personash. Për herë të parë nuk do të lejohen fëmijët në 12 vjeç dhe të moshuarit mbi 65 vjeç, ndërsa janë njoftuar rregullat për besimtarët pjesëmarrës. Ne do të bëjmë të gjitha piketimet, do të marrim të gjitha masat e duhura në mënyrë që të gjithë besimtarët të dinë vendin dhe të ruajnë ato masat që janë të përcaktuara në protokoll. Duke filluar nga distanca fizike apo pastërtia, ne abdesanet aty ku merret abdesti pra do të jenë të mbyllura dhe i kemi njoftuar besimtarët që duhet të vinë të përgatitur nga xhamia, nga shtëpia, duhet të marrin ato sixhadet, ato tapetet përkatës individual për të falur. Epiqendra e mesazheve këtë Bajram do të jetë xhamia e Pazarit në kryeqytet. Muftiu i Tiranës tregon se për shkak të rrezikut të virusit, edhe ceremonia e faljes do të jetë reduktuar. Do të ketë një komunikim pak minutësh vetëm për të orientuar të muftiut, një komunikim i imi, më pas do të kalohet me njëherë në faljen e namazit nga kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, po ashtu edhe hutbja, ligjërata e Bajramit, dhe në këtë formë do të shpërndahen të gjithë besimtarët në shtëpitë e tyre. Programi që bënim në shesh në kushte normale shkoni 1 orë gjys parafërsisht, ndërsa këtu ne planifikojmë që grumbullimi edhe shpërndarja të jetë jo më gjatë se 30 minuta. Për të shmangur rrezikun nga Covid-19 edhe festimet e Bajramit duhet jenë ndryshe. Klerikët i bëjnë thirrje besimtarëve të i festojnë në shtëpi, duke shmangur vizitat tek të afërmit. Ashtu siç kemi kaluar individualisht në ato familjet tona në të gjithë Ramazanin, edhe këtë Bajram ta kalojmë me sa më pak shkëmbime vizitash, por përsëri të bëjmë një Bajram në shtëpitë tona pa rrezikuar jetët tona për përhapjen e Covid-19. Të dielën e Bajramit nuk do të zhvillohen as vizitat e politikanëve në selinë e komunitetit musliman. Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Tragedi në Pakistan, një avion me mbi 100 persona në bord është rrëzuar në një zonë të banuar pranë qytetit Karachi në afërsi të rajonit Lahore. Mjeti fluturues po transportonte 99 pasagjerë dhe 8 pjesëtar të ekuipazhit nga Lahore për në aeroportin ndërkombëtar të Jinnah. Piloti raportoi për probleme teknike pak para rrëzimit në tokë, ndërsa një defekt në motor duket se ka shkaktuar tragjedinë. Shërbimet e emergjencave mbërritën menjëherë në vendngjarje ku avioni ka dëmtuar edhe disa banesa. Autoritetet lokale raportojnë për viktima të shumta dhe për momentin janë nxjerrë 10 trupa të pajetë nga rënojat. Gjithashtu janë raportuar 2 të mbijetuar. Fluturimet në Pakistan nisën një javë më parë pas lehtësimit të kufizimeve të vendosura për shkak të pandemisë koronavirus. Flamujt rreth SBA-ve do t'ulen në gjysmështisë për 3 ditë në nderim të viktimave të Covid-19, ndërkaq Donald Trump nxiti një varg kritikash pasi sfidoi rregullat e shtetit të Michiganit duke vizituar pa mask kompaninë Ford. Presidenti amerikan Donald Trump urdhëron uljen e flamujve në gjysmështisë për 3 ditë në nderim të viktimave të Covid-19. Lajmin e njoftoi përmes një postimi në rrjetin social Twitter. Do të ulen në gjysmështisë të gjithë flamujt në godinat federale dhe monumentet kombëtare për 3 ditë të ardhshme, në nderim të amerikanëve që humbën për shkak të koronavirusit.
Po në platformën e tij të preferuar, presidenti amerikan theksoi se omazhet do të përfshin edhe ushtarët që u sakrifikuan për vendin, duke qenë se të hënën shënohet ajo që njihet si Memorial Day. Shtetet e Bashkuara numërojnë më shumë se 94.000 viktima nga COVID-19, por me gjithë bilancin e hidhur, presidenti amerikan nuk humb rast për të treguar se asgjë nuk do të pengojë rihapjen e ekonomisë. Këtë e bëri së fundmi përmes një gjesti i cilësuar si fëminor nga prokuroria e përgjithshme e Michiganit. Kreu i shtëpisë së bardhë sfidoi autoritetet rajonale kur vizitoi pa maskë kompaninë automobilistike të Ford, edhe pse rrethoi nga të tjerë që e kishin vënë maskën. Trump qëndroi pa lëkundur në zgjedhjen e tij, duke promovuar në këtë mënyrë rikthimin e Michiganit në normalitet. E mbajta maskën në zonën e pasme, por nuk desha t'i jepja kënaqësinë shtypit të më shihte me të. Kjo u pasi një sfidë e hapur ndaj prokurores së përgjithshme Dana Nessel, e cila i kishte kërkuar Trumpit t'i përmbahej ligjeve të shtetit dhe politikave të kompanisë për mbrojtjen e shëndetit të punonjësve. Por ndërsa Trump është i vendosur për një rikthim të plot në normalitet, ekspertët e shëndetësisë paralajmërojnë se epidemia është ende larg fundit. Megjithatë, kreu i shtëpisë së bardhë ka më të lehtë të besojë shifrat ekonomike, të cilat flasin për 38.6 milion të papunë në vetëm 9 javë. Me më shumë se 20.000 vdekje nga COVID-19, Brazili bëhet vendi 6 në botë me numrin më të lartë të viktimave nga pandemia. Një shifër rekord për 1.200 jetësh të humbura u shënua në 24 orët e fundit. Situata pritet të përkeqësohet ndërsa ekspertët paralajmërojnë se piku i krizës shëndetësore është ende disa javë larg. Gjithashtu mungesa e testeve sugjeron se të dhënat zyrtare nuk e tregojnë panoramën e vërtet. Edhe Meksika raporton numrin më të lartë të rasteve me koronavirus që prej shpërtimit të pandemisë. Me 3.000 infektime të reja në 24 orët e fundit të prekurit shkojnë në gati 60.000. Përhapja e shpejtë e virusit edhe në shtetet e tjera të Amerikës Latine si Kili dhe Peruja poshton frikën se rajoni mund të kthehet në epiqendrën e re të pandemisë. Ndërkohë edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë konfirmon se Amerika Latine është kthyer në epiqendrën e re të pandemisë koronavirus, ndërsa kundërshton përdorimin e ilaçit të malarias për të trajtuar pacientët me koronavirus. Drejtori i programit emergjencave Mike Ryan tha se nuk ka mbështetje klinike lidhur me këtë trajtim. Amerika e Jugut është shndërruar në epiqendër të re të sëmundjes. Kemi parë shumë vende të Amerikës së Jugut me rritje të numrit të rasteve dhe qartësisht ka shqetësim të madh tek këto shtete. Por më i prekuri është Brazili në këtë pikë. Ne kemi vënë re gjithashtu se qeveria e Brazilit ka aprovuar përdorimin e gjerë të hidroksiklorokinës. Dëshirojmë të theksojmë faktin se rishikimet sistematike dhe klinike të selisë son panamerikane të bazuara në prova klinike nuk mbështet përdorimin e këtij medikamenti në trajtimin e pacientëve me COVID-19 derisa të përfundojnë të gjitha testet dhe të kemi rezultatet e plota. Trajtimi i pacientëve me ilaçin kundër malarias shton riskun për vdekje dhe shkakton aritmi kardiake. Ky është rezultati një studimi global lidhur me medikamentin e përdorur dhe sugjeruar nga presidenti amerikan Donald Trump për të luftuar COVID-19. Trajtimi i sugjeruar nga presidenti amerikan Donald Trump tek pacientët e infektuar me koronavirus nuk dha rezultat pozitiv, madje dëmet që shkaktonte ishin tepër të mëdha deri në fatalitet. Një studim i ri zbuloi se hidroksiklorokina, një medikament të cilin e ka marrë rregullisht Trump kohëve të fundit, shtonte i mase rrisjet për vdekje në pacientët me COVID-19. Publikimin e këtij rezultati e bëri revista mjekësore The Lancet. Media prestigjioze thekson se të infektuarit me koronavirus që janë trajtuar me hidroksiklorokin dhe klorokin rrezikonin të vdisnin ose të pësonin aritmi të rrezikshme kardiake. Studimet të mëparshme të vogla kanë të shtuar të identifikojnë prova të forta të benefiteve që sjell ky trajtim, ndërsa testimet e mëdha të kontrolluara nuk kanë përfunduar ende. Megjithatë, tani e dim nga studimi jon se shanset që ky medikament të jap rezultat pozitiv në luftimin e COVID-19 janë shumë të ulta. Në studim u vëzhguan më shumë se 96.000 pacientë në 6 kontinente të botës. Rreth 15.000 prej tyre u trajtuan me një ose të dy ilaçet kundër malarias, si dhe u kombinuan me një antibiotik. Asnjë nga kombinimet nuk ishte efikas, por vetëm shtonin mundësinë e vdekjes në spital. Gjithashtu është vëzhguar se shkaktonte një puls zemre anormal mes pacientëve që kanë marrë një nga 4 trajtimet me ilaçin kundër malarias. Britania e Madhe po mendon të shpërndajë certifikata imuniteti për personat e shëruar nga koronavirusi.
Autoritetet kanë porositur 10 milion teste për antitrupat e që ata që shfaqin nivel të caktuar imuniteti çlirohen nga rregullat e distancimit social. Certifikat imuniteti për të gjithë ata që e kanë mundur koronavirusin, kjo është zgjedhja që po mendojnë autoritetet në Britaninë e Madhe, e që do të mundsojë çlirimin nga rregullat e distancimit social për të gjithë ata që kanë krijuar antitrupat ndaj COVID-19-s. Për të përmbushur qëllimin, qeveria ka urdhëruar 10 milion teste të imunitetit që do të mbërrinë në duart e punonjësve të shëndetësisë nga java e ardhshme. Testet do tregojnë se kush e ka kaluar sëmundjen dhe ka dalë prej saj me nivele të caktuara imuniteti. Mund t'ju njoftoj sot se kemi nënshkruar kontratat për të siguruar 10 milion teste imuniteti nga Roche dhe Abbott. Nga java e ardhshme do të nisim testimin, duke filluar nga punonjësit e shëndetësisë, pacientët e banorët. Gjatë konferencës në Downing Street, sekretari për shëndetësinë Matt Hancock theksoi se shkenca po punon ende për të përcaktuar nëse personat e shëruar nga koronavirusi krijojnë imunitet dhe kozgjatjen e tij. Megjithatë, ai konfirmoi se ministrat po mendojnë për një sistem që do të certifikonte personat që mund të kthehen pa problem në punë dhe që mund të ndërveprojnë pa u ruajtur me të tjerët. Një mundësi e tillë ka ngritur shqetësimet lidhur me impaktin social, ndërsa ekspertë vetë qeverisë britanike paralajmërojnë se ata që nuk do të rezultojnë imun do të ndihen të veçuar dhe disa mund të përpiqen të infektohen qëllimisht. Ende nuk është e provuar se personat të shëruar nga COVID-19 krijojnë imunitet, por kabineti i Londrës shpreson se nëse shkencëtarët do të jenë në gjendje ta konfirmojnë këtë, certifikata do të jenë një zgjidhje e mirë. Ligji i kontroversi i Kinës për sigurinë kombëtare që do të zbatohet në Hong Kong shton zemërimin e qytetarëve të rajonit gjysmë autonom. Aktivistët pro-demokracisë dhe opozita thekson se ai kufizon liritë dhe jep fund planit për një shtet dy sisteme. Durimi të Kinës me lëvizjen pro-demokracisë të Hong Kongut duket se ka ardhur drejt fundit. Partia Komuniste e Pekinit vendosi të zbatoj një ligj kontrovers të sigurisë kombëtare për territorin gjysmë autonom, një lëvizje që është parë si kufizim i madh i lirive të qytetarëve. Ligji ndalon tradhtin, ndarjen, kryengritjen dhe përmbysjen e pushtetit dhe mund të anashkalojë ligjvënësit e Hong Kongut. Kritikët theksojnë se qeveria e Pekinit po shkel premtimet e saj për të lejuar liritë e këtij territori, të cilat nuk gjenden në asnjë pjesë tjetër të Kinës. Ligji ka nxitur zemërimin e qytetarëve të Hong Kongut, por edhe të opozitës. Kjo është dita më e trisht në historinë e Hong Kongut. Ligji konfirmon planin një shtet një sistem. Është e qartë se ky është një hap i madh prapa. Xi Jinping po djeg Hong Kongun dhe Kina do të digjet bashkë me ne. Dhe kjo është e trisht jo vetëm për popullin e Hong Kongut. Edhe populli i Kinës do të vuaj, pasi Xi Jinping dëshiron të djeg gjithçka. Ndërkohë qeveria e Hong Kongut konfirmoi se do të bashkëpunojë me Pekinin për të zbatuar ligjin dhe pretendon se ai nuk kufizon liritë e qytetarëve. Kjo mbështetje mund të nxjisë edhe më tej tensionet në këtë vend, pas trazirave që zgjatën gjatë gjithë vitit të kaluar. Hong Kongu është një rajon gjysmë autonom dhe një vend shumë i fuqishëm në fushën e ekonomisë, dhe Kina ka dashur gjithmonë të vendosë në zbatim një ligj të tillë, që primarrjes së kontrollit nga Britania në vitin 1997. Presidenti Amerikan Donald Trump paralajmëroi Kinën për një reagim tepër të fuqishëm pas vendosjes së ligjit të ri për Hong Kongun. Kreu i Shtëpisë së Bardhë, i cili ka shpërsuar tonet ndaj Pekinit, ndërsa kërkon rizgjedhje në nëntor, dhe për reporterët se askush nuk i di detajet e planit të Kinës. Hong Kongu ka vuajtur shumë kohë të fundit teksoi Trump. Këtij komenti është përgjigjur menjëherë Kina. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme Zhao Liyan kërkoi që shtetet e huaja të mos ndërhyjnë në çështjet e brendshme të Kinës. Ndjekim një pjesë të reagimit të tij. Hong Kongu është rajoni i Kinës me administratë speciale. Çështja e implementimit të ligjit për sigurinë kombëtare të Hong Kongut është qartësisht një punë e brendshme e Kinës. Asnjë shtet i huaj nuk ka të drejtë të ndërhyjë. Qeveria kineze është e përkushtuar fuqishëm në ruajtjen e sovranitetit, sigurisë dhe interesit kombëtar, si edhe është e palëkundur në implementimin e planit një shtet dy sisteme. Kina kundërshton me vendosmëri çdo ndërhyrje të forcave të huaja në punët e Hong Kongut.
Vion bojkoti tek vllaznia pas përplasjes me drejtuesit e klubit për shkak të pagave të prapambetura të muajit të shkurt, mars dhe prill, futbollistët nuk u paraqitën sërish në stërvitje. Ndërsa stafi teknik i priste në fush, asnjë nga lojtarët nuk u shfaq, duke konfirmuar qëndrimin se nuk do të luajnë më në ndeshjet e mbetura të sezonit nëse nuk shlyen detyrimet financiare. Gjendja në Shkodër rëndohet edhe nga fakti se në mbledhjen e zhvilluar gjatë kësaj të premteje, Këshilli Bashkiak nuk e shqyrtoi situatën e krijuar tek vllaznia me ekipin që në rinisjen e kampionatit rrezikon të përfaqësohet nga futbollistët 19 vjeçar të akademisë. Rikthehemi bashkë në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Opozita e bashkuar vendosi të rikthehet në tryezën e reformës zgjedhore. Vendimi u artikulua nga vetë kryedemokrati Basha pas takimit me ekspertë të reformës zgjedhore në Partinë Demokratike. Ndërkohë, ndjekim kronikën e përgatitur nga Klementina Cenkollari. Mirë, do të kem vetë Klementinën në lidhje të drejtë për drejtë. Klementina, rikthehem sërish me ty, por këtë herë për të ndalur jo në politik në fakt, por tek protesta e radhës e aleancës për mbrojtjen e teatrit. Në fakt, nuk ishte lajmëruar, të paktën për mediat, organizimi apo mbajtja një tjetër proteste nga ana e aleancës, ajo u njoftua rreth orëve të pasdites, apo jo? Për të mbledhur në orën 19:30, ka një motiv këtë herë për të rikthyer në protestë? Po ishte pa planifikuar protesta e ditës së sotme, prandaj edhe ka pasur disa minuta vonesë deri në grumbullimin, mbledhjen e aktivistëve dhe qytetarëve të cilët prej më shumë se 2 vjetësh tashmë kanë dalë në mbrojtje të kësaj kauze, por për arsyet sepse ishte kjo protestë e paparashikuar, unë do doja të pyesja zonjën Mirela Karabina, e cila ka qenë në mbrojtje të teatrit prej 2 vjetë e gjysmë tashmë. Zonja Karabina, pse kjo mbledhje surprizë sot? Në fakt, kjo ishte e paparashikuar. Në fakt, ne sot ishim në qytetin e Durrësit, sepse ne kemi filluar një lëvizje nëpër qytete, teatri i qytetit, bashkë me teatrin kombëtar. Kështu do të jetë kjo lëvizje që do të bëjmë këto ditë nëpër disa qarqe të Shqipërisë, por ne bëm këtë takim sot këtu, pasi ju tashmë e dini që ne kemi dalë nga sheshi teatrit kombëtar dhe tashi ne kemi dalë jashtë sheshit, kështu që dhe kërkesat tona e kalojnë tashi çështjen e teatrit kombëtar, pasi teatri kombëtar ra, u shëm. Kështu që ne tani kërkojmë që të mos bëhen punimet, mos fillojë punimet tek sheshi teatrit kombëtar. Dhe sot në mëngjes kanë filluar punimet. Ne kemi kërkuar informacion, nuk na është dhënë informacion. Biles gazetarë kanë pyetur në Bashkinë Tiranë, cilët janë personat që po bënin piketimet, kanë vënë kolonçinat e hekurit, pra po rrethohet zona, dhe na kanë thënë që nuk janë tanët. Në fakt, të gjithë punojësit aty ishin të Bashkisë Tiranë. Ne do kërkojmë, dhe tani do ta bëjmë publike dhe ja kërkojmë dhe prokurorisë dhe SPAK-ut të ndërhyjë në ndalimin e procesit të hapjes së gropës për projektin e ri, cilin ne nuk e dim fare, por ndërkohë çështja është në hetim, kështu që ne do kërkojmë nga prokuroria dhe SPAK të ndalojnë menjëherë punimet për hapjen e gropës për projektin fatzi të teatrit kombëtar. Dhe këtë bimi, kur do të shkoni? Do shkoni përsëri pranë SPAK kur, zonja Karabina? Po, ditën e hënë do të bëjmë kallëzime të tjera, pasi ju tashmë e dini që fajtorët për gjithë të krim që kanë ndodhur këtu është Edi Rama, që është iniciatori, është ideatori, dhe ai e ka nisur këtë gjë, dhe ai duhet t'jap dorëheqjen dhe të përgjigjet për këtë që ka ndodhur. Është Erion Veliaj, i cili është kryetari i Bashkisë Tiranë, nuk ka qenë pronar Bashkia Tiranë e pronës në teatrin kombëtar, pra çdo gjë është në shkelje të kushtetutës dhe të ligjit. Të gjithë këshilltarët e Këshillit Bashkiak duhet japin dorëheqjen dhe i gjithë ky grupim dhe inxhinierët e IKMT-s. Të gjithë këta njerëz duhet përgjigjen para ligjit për këtë krim që kanë bërë këtu në këtë vend që ishte simboli i qendresës i demokracisë, tempulli i fjalës së lirë. Ndaj dhe ne jemi sot këtu, pasi ne tani protesta e teatrit ka kaluar për masat. Ne tani jemi një aleancë për mbrojtjen e Shqipërisë. Ne ftojmë të gjithë qytetarët që të bashkohen këtu, sepse teatri kombëtar nuk është thjesht ndërtesa e teatrit kombëtar. Teatri kombëtar është çështje e demokracisë dhe e diktaturës. Nëse ne do duam të qëndrojmë në diktaturë, atëherë duhet të qëndrojmë. Nëse jo, atëherë duhet të ndrejmë gjithë bashkë. Faleminderit juve. Pra do të ketë një tjetër pa dinës SPAK ditën e hënë, ndërkohë sikurse po e ndiqni përmes kamerës kolegut Endrit Aga, tashmë protesta ka nisur dhe ne do donim të zhvendosnim mikrofonin ton pikërisht tek folësit e kësaj proteste të ditës së sotme.
mjaftoj që ne një ditë të pushojmë dhe për një ditë ngrihet zallamahia dhe thuhet, jo këta u bën partia e Ilirmetës, jo këta e kanë kështu, këta e kanë ashtu, dhe janë të gjitha metoda për të heqë vëmendjen nga krimi atje, i cili duhet ta monitorojmë dhe të jemi këtu mundësisht për ditë. Për ditë duhet të jemi këtu, sepse krimi është atje. Ne e kemi bërë të qartë, ne duam hetim dhe duam të futën në burg. Kjo krijon shqetësi, për ai sa mund të krijoj shqetësi. Ne nuk lejojmë që vepra kriminale të ftohet dhe ne të ikim si të mërzitur në shtëpi dhe këta të vazhdojmë punën. Ne nuk mund t'i lejojmë këta. Aleanca ka marrë një iniciativë e cila sigurisht do varet nga zhvillimet këtu, sepse në moment e parë që këtu ka rrethim, ne do vim ta hedhim. Do vim ta hedhim rrethimin direkt. Si zotria ka pafund njerëz që na thonë veproni se jemi me ju. Pas durësit, Aleanca për mbrojtjen e teatrit është zhvendosur sërish në kryeqytet, atje ku ka thirrur në fakt gjatorëve të pasdites përmes rrjeteve të sociale dhe protestën e saj të tretë me qytetarë duke deklaruar se nuk do të lejojnë që të ketë një rrethim, të paktën të asaj çka ka mbetur nga teatri kombëtar, pra gërmadhat e saj, sipas artistëve, sipas aktivistëve të shoqërisë civile. Tashmë ka nisur punimet për ta hapur gropën pikërisht në vendin ku ndodhej deri të dielën në mëngjes teatri kombëtar. Ata nuk do të lejojnë që të nisin punimet, sigurisht për të mos pranuar edhe një herë projektin e prezantuar nga kryeministri Rama dhe nga kryetari i Bashkisë zoti Veliaj. Ish-ministria e Kulturës deklaroi edhe një herë se të hënën e ardhshme do të ketë të tjera padi që do të depozitohen pikërisht në SPAK, ndërsa i kërkoi edhe një herë drejtësisë shqiptare që të vërë përpara drejtësisë, të vërë përpara përgjegjësisë, këshilltarët bashkiak, por edhe inxhinierët e IKMT-s të cilët ndërmorën aksionin mëngjesin e të dielës. Ndërkohë ne do të ndalemi tek zhvillimet e ditës, zhvillimet që vijnë nga politika. SBA nuk do të tolerojë të preket reforma në drejtësi dhe ajo zgjedhore. Ambasadori Ajuri Kim i tregoi politikës vijën e kuqe që nuk duhet kaluar, ndërsa i kërkoi që të rreshtin së bëri pazare me këto reforma. Mesazhi im është shumë i qartë. SBA do të njëjtën gjë që populli shqiptar do. Duam që Shqipëria të jetë një aleate e fortë dhe e aftë e SBA-s dhe duam që të jeni pjesë e familjes europiane. Nuk mund ta keni atë pa një reformë zgjedhore dhe pa një reformë në drejtësi. Këto të dyja nuk janë më për të bërë pazar, janë domosdoshmëri. Ka ardhur koha të rreshtin së bëri pazare, është koha të bëhet reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore, sikurse drejtuesit i kanë premtuar popullit shqiptar. I pyetur nga 2 CNN nëse është ai njeriu që po negocion fshehurazi kundër reformës në drejtësi sipas shqetësimit të ambasadës amerikane, presidenti Meta mohoi, duke ngulur këmbë se ai i ka të gjitha kartat mbi tavolinë. Ti je i sigurt që vetëm për Ilir Metën s'mund ta kishte ambasadorja, që ka pas vlerësimet më të mira edhe informalisht, por Presidenti Meta e bëri të qartë se nuk është ai njeriu për cilin ambasadori amerikane tha se po tenton të prishë reformën në drejtësi. I pyetur nga 2 CNN për këtë, kreu i shtetit theksoi se vetmja negociate e tij ishte nëpërmjet platformës me 14 pikash për ndarë ambasadorëve dhe liderëve politik. Jo, unë nuk po negocioj asgjë përveç këtyre 14 pikave që presidenti Ilir Meta ka paraqitur kryeministrit të Shqipërisë, kryetarit të opozitës dhe partnerëve ndërkombëtar. Kjo do tjetë kudo. Maskat kanë rënë me kohë, pavarësisht se maskat e reformës, pavarësisht nga maskat që mbajnë për shkak të pandemisë. Për të theksuar sa transparent ka qenë me reformën, kreu i shtetit tha se do të kërkonte një hetim ndërkombëtar për hartimin dhe zbatimin e saj. Si ishte Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, si ishin ligjet e reformës të miratuara në mënyrë
konsensuale dhe se si janë zbatuar. Por a është këshilli politik që sugjerohet të ngrihet në platformën e Metës, një dublim i parlamentit shqiptar, legitimitetin e të cilit Meta shpesh e ka vënë në pikpyetje. Ato çështje që kërkojnë zgjidhje nga Bashkimi Evropian kërkojnë përfshirjen e opozitës reale. Pra duhet gjetur një mekanizëm për të përfshirë opozitën reale. E kishte marrë apo jo Edi Rama platformën e presidentit, ngjalli një diskutim reagimesh në rrjetet sociale mes tij dhe Metës. Rama mohoi të kishte qenë informuar, ndërsa kreu i shtetit e quajti gënjeshtër. Megjithatë, kryeministri u shpreh i gatshëm të ulej dhe diskutonte me të dhe opozitat për të vënë pikat mbi i. Një tjetër të cilës i u vu pika ishte ajo e të ardhmes politike të vet presidentit. Jo, nuk kam ndërmend të bëj parti. Jeni qetë, por do mbështes çdo lëvizje qytetare. Opozita jashtë parlamentare do të rikthehet në tryezën e reformës zgjedhore, por kryedemokrati Lulzim Basha tha se sistemi elektoral mund të ndryshojë pas zgjedhjeve që largojnë Edi Ramën. Nga ana tjetër, kryedemokrati refuzoi Ilir Metën dhe idenë e tij të një këshilli politik mbi ndrejtjen e reformës në drejtësi. Opozita e Bashkuar vendosi të rikthehet në tryezën e reformës zgjedhore pasi sipas Lulzim Bashës, kjo është e vetmja mënyrë që mund t'i pritet rruga skenarit për bllokimin e saj nga mazhoranca. Bashkë me opozitën e Bashkuar, kemi vendosur që t'ja mohojmë Edi Ramës këtë plan dinak dhe diabolik dhe t'i ofrojmë shqiptarëve rrugdalje nga kriza, duke angazhuar plotësisht në përfundimin një orë më parë të reformës zgjedhore, që do t'i hap rrugë mbajtjes zgjedhjeve të lira të ndershme. Por kryedemokrati nuk kishte vetëm lajme të mira. Refuzimin e parë e kishte për amerikanët, duke mos pranuar zbatimin e sistemit të Danimarkës në zgjedhjet shqiptare. Nuk ka asnjë propozim të tillë, ju a thash para 2 ditësh dhe i qëndroj 100% që nuk ka një propozim të tillë amerikan. Por ka një vullnet timin personal për t'ju dhënë shqiptarëve cilin do sistem ata ta gjykojnë më të mirin dhe më të përshtatshmin. Këtu sigurisht nuk shoh vullnet nga ana e Edi Ramës, nuk shoh asnjë vullnet për të ndryshuar sistemin, ndaj le ta largojmë me votë dhe pas kësaj le të zgjedhim së bashku sistemin më demokratik. Refuzimin e dytë për Ilir Metën dhe idenë e tij të një këshilli politik mbi ndrejtjen e reformës në drejtësi. Që opozita po e bën detyrën e saj në raport me 15 kushtet për integrimin. 15 kushtet për integrimin janë për ne udhërrëfyesi për ta nxjerrë vendin nga kriza, për ta çuar drejt zgjedhjeve një orë më parë, me standarde, me garanci. Kjo është detyra e opozitës. Opozita nuk mund bëhet fasad, aq më pak një njeriu që ka treguar që nuk ka vullnet as për reformën zgjedhore dhe që siç treguan ngjarjet e 2 javëve të fundit është përpjekur çdo ditë të sabotojë dhe të hedhë në erë procesin e reformës zgjedhore. Kësaj përgjigje negative merr edhe kryeministri Edi Rama, i cili ishte shprehur i gatshëm për një dialog të nivelit të lartë politik me presidentin dhe kreun e opozitës. Vetëm pak minuta pas deklaratës së kryedemokratit Basha reagoi ambasadore amerikane duke e përshëndetur atë. Ne mirëpresim vendimin e kryetarit të PD-s Lulzim Basha për të përfunduar reformën zgjedhore. Ne presim të shohim edhe liderë të tjerë të shfaqin udhëheqësi të ngjashme, shkruan ambasadore amerikane Yurikim në Twitter. Kthimi në tryezën e dialogut politik për reformën zgjedhore e përshëndeti edhe ambasadori i BE-s Luigi Soreka. Mirëpresim vendimin e Lulzim Bashës për të rifilluar punën ndërpartiake mbi reformën zgjedhore në Këshillin Politik. Është në shërbim të interesit më të lartë të Shqipërisë dhe kontribuon për ta përmbyllur këtë reformë të rëndësishme pa shtyrje të tjera, duke e plotësuar kushtin e vendosur në Mars nga Këshilli Evropian. Nuk vonoi edhe përshëndetja e kryeministrit Rama, duke shpresuar në një konsensus brenda afatit përcaktuar për mbylljen e draftit për reformën zgjedhore. Rama thekson se koha nuk pret dhe duhet vullnet për ta mundësuar atë. Kthimi i opozitës jashtë parlamentare në tryezën e reformës zgjedhore një kthes për të përshëndetur, më mirë vonë se kurrë, dhe këtë herë deri në mbylljen e këtij procesi të stërzgjatur, sepse koha nuk pret dhe me vullnet të mirë mund të arrihet shpejt në konsensus, shkruan Rama. Nga KED tek largimi i Ardian Dvoranit për të kaluar tek gjykata kushtetuese, 14 propozimet e presidentit Meta në dokumentin që aty disponon prekin disa prej çështjeve më të nxehta të reformës në drejtësi, për të cilat vetë kreu i shtetit ka muaj që debaton dhe akuzon ashpër. Ai tani kërkon zgjidhjen duke shmangur parlamentin me formimin e një këshilli politik ku vendimet duhet të jenë konsensuale. Platforma me 14 pika e presidentit Meta synon që formulën e këshillit politik të ndjekur për reformën zgjedhore ta shtrijë dhe të reforma në drejtësi. Në dokumentin që u ka dërguar ndërkombëtarëve në Tiranë, të cilin aty CNN e disponon,
Meta shpjegon pikë së pari pse duhet ta anashkaluar parlamenti. Duke vërejtur nivelin e papranueshëm të përfaqësimit në parlamentin shqiptar dhe përbërjen e tij jo në përputhje me dispozitat kushtetuese, duke mirëpritur angazhimin e forcave politike në kuadrin e Këshillit Politik si një mekanizëm i përshtatshëm për të sjellë përpara reformën zgjedhore, të gjitha palët duhet të bashkëveprojnë përmes një dialogu konstruktiv, pajtohen dhe ndërmarrin veprimet vijuese. Mes veprimeve që sugjeron presidenti, bie në sy betejat e tij të muajve të fundit, duke nisur nga ajo me kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvoranin. Mandati i kryetarit aktual të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi përfundon me emërimin e 3 gjykatësve të gjykatës së lartë. Kryetari aktual i KED humbet menjëherë të gjithë të drejtat për të vazhduar ushtrimin e mandatit të tij, me vonesë të gjatë si antar i gjykatës së lartë dhe përpasoj si kryetari i KED. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi vazhdon të funksionojë sipas ligjit dhe kryesohet nga nënkryetari. Përmes vendimarrjes të Këshillit Politik, Meta kërkon të detyrojë KED-n që të ndryshojë vendimet e tij sa i përket vakancave në gjykatën kushtetuese. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi duhet të vazhdojë funksionimin, duke përfshirë ndryshimin e akteve nënligjore të tij në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias në draft opinionin e 6 marsit. Për 3 vendet e lira, 2 nga presidenti dhe 1 nga parlamenti, KED duhet të paraqesë listat e kandidatëve për secilin institucion sipas sekuencës kushtetuese: presidenti, parlamenti, presidenti. Më pas, presidenti kërkon të zgjidhë çështjen tjetër që ka me parlamentin, e që lidhet me betimin pranë kreut të shtetit të njerëzve të drejtësisë. Formula është po ajo, duke kaluar vendimarrjen te një tryezë politike. Parlamenti të riqet nga çdo iniciativë ligjore që ndryshon formatin dhe procedurën e betimit në detyrë të antarëve të gjykatës kushtetuese dhe antarët e tjerë të lartë të sistemit gjyqësor. Çdo ndryshim ligjor ose kushtetues që lidhet me reformën gjyqësore duhet të bëhet vetëm përmes konsensusit unanim të Këshillit Politik. Mes 14 pikave të propozuara prej tij, Meta nuk harron të kërkojë parlamentit të shqyrtojë pa interes politik kandidatët e propozuar nga presidenti për kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit, të cilët janë refuzuar deri tani nga mazhoranca. Spaku duket se do të ketë shumë punë më në fund. Nëse u ngrit pikërisht për të qenë mbi të gjithë, atëherë vetëm ditët e fundit mund të ketë në dorë 2 kallëzime nga 2 të shkarkuar nga vettingu. Kallëzimi të prokurorit Besnik Muçi mund të bashkohet edhe ai gjyqtares Muçmata, edhe kjo është shkarkuar nga KPK. Por si në rastin e parë, edhe kësaj here shkarkimi i saj erdhi prej një tjetër gjyqtareje të shkarkuar, edhe kjo nga detyra në vitin 96, ndërkohë që masa për shkarkimin e zotit Daci është shtyr për të hënën. Gjykata e posaçme shtyu për të dielën seancën ku do t'i komunikohet masa e pezullimit nga detyra gjyqtarit të kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci. Gjyqtari i shkallës së 2 të vettingut u pezullua në 20 maj me kërkesë të SPAK, e cila po e heton për akuzën e falsifikimit të dokumenteve. Sipas SPAK, gjatë aplikimit të tij për në KPA, Daci ka fshehur faktin se në vitin 1997 është shkarkuar nga detyra e gjyqtarit me vendim të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, çka përbënte kriter ndalues për të kandiduar në institucionet e vettingut. Seanca në gjykatën e posaçme u shty për shkak të mungesës së Dacit, i cili kishte paraqitur një raport mjekësor. Ndonse përfaqësohej nga avokati, ligji kërkon praninë e domosdoshme në seancë të personit ndaj të cilit është marrë masa. Pezullimi i gjyqtarit Daci ka ngritur pikpyetje mbi procesin e vettingut, por duket se çështja nuk do të jetë një rast i izoluar. Të tjerë gjyqtarë të vettingut pritet të jenë objekti i kallëzimeve në SPAK. Në këtë shkresë të siguruar nga A2CNN, Këshilli i Lartë Gjyqësor informon ish gjyqtaren Hajrie Muçmata, të shkarkuar nga shkalla e parë e vettingut në nëntor 2019, se antarja e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Alma Vokopola Faskaj, është shkarkuar nga detyra e gjyqtares prej Këshillit të Lartë të Drejtësisë në vitin 1996. E kontaktuar nga A2CNN, ish gjyqtarja Muçmata konfirmoi përmbajtjen e dokumentit dhe faktin se në ditën në vijim do t'i drejtohet prokurorisë së posaçme SPAK me një kallëzim kundër antares së KPK. Hetimi për falsifikim dokumentesh ndaj gjyqtarit të KPA-s Luan Daci ka vënë në pikpyetje vlefshmërinë e vendimeve të dhëna për gjyqtare prokuror nga trupa ku ai ka bërë pjesë. Sipas ish prokurorit Gentian Trenova, vendimet në fjalë duhet të konsiderohen nul dhe të prekurit të dëmshpërblehen.
Gentian Trenova u shkarkua nga detyra e prokurorit në nëntor 2019 nga një peshë e kolegjit të posaçëm të apelimit me gjyqtarin Luan Daci në përbërje. Për ish prokurorin, në rast të provimit të akuzës së falsifikimit ngritur nga SPAK ndaj Dacit, vendimi që e largoi nga sistemi është i pavlefshëm. Sipas praktikës kushtetuese dhe që pranohet nga Gjykata Evropiane e Drejtë të Njerëzit, po edhe nga Gjykata Kushtetuese Shqiptare, në rast se një gjyqtar zgjidhet në kundërshtim me ligjin, atëherë çdo gjykim që bëhet nga ky gjyqtar ose kur ky gjyqtar ka marrë pjesë, janë antar i trupit gjykues, këto gjykime konsiderohen të pavlefshme, pasi sipas Gjykatës Evropiane, konvenit 6 të konventës, çdo person ka të drejtën të gjykohet nga një gjykatë e caktuar me ligj. Për lloj të gjithë vendimet ku ka marrë pjesë zoti Daci, juridikisht ato janë nul të pavlefshme. Duke qenë se vendimet e kolegjit të posaçëm të apelimit janë përfundimtare dhe të paankimueshme, Strasburgu duket mënyra e vetme e zhbërjes së tyre, por Trenova sugjeron se ndonse kushtetuesja, gjykata e lartë ose administrativja nuk kanë kompetencë ligjore, kanë për detyrë të japin një zgjidhje çështjes. Edhe duke interpretuar frymën kushtetuese, frymën e Konventës Evropiane e Drejtë të Njerëzit, secila prej këtyre gjykatave ka mendimin që mund të konstatoj pavlefshmërinë e të gjithë vendimeve të marra nga KPA. Kjo nuk kupton edhe kthimin e gjyqtarëve apo prokurorëve në gjendje fillestare para marrjes vendimit të KPA-s? Po, juridikisht po, domethënë në kthimin e gjithë gjyqtarëve prokurorëve të shkarkuar në pozicionin para vendimit të KPA-s dhe dëmshpërblimin material, po edhe moral të tyre. Ish prokurori e shikon situatën si një rënje në kurth të reformës në drejtësi. Pezullimi i zotit Daci është bërë nga SPAK-u, pra SPAK-u është rrjedhoje reformës në drejtësi. Do të thënë SPAK-u është i pavarur, është në konform me reformën në drejtësi, atëherë duhet pranojnë edhe që edhe vendimarrja e saj dhe veprimtaria e saj është e rregullt, pra edhe shkarkimi i Luan Dacit është i rregullt, pezullimi më saktë, që edhe reforma në drejtësi ka dështuar. Pra kjo është në të kundërt do të pranojnë tjetrën, që SPAK-u është i urdhëruar politikisht, që zbaton vendimet e politikës, që përsëri jemi në situatën që reforma në drejtësi është e dështuar, sepse SPAK-u lëviz sipas urdhave të politikës. Pra në të dy llojet e varianteve jemi në konkluzionin që reforma në drejtësi është e dështuar. Vettingu në polici nisi pas ndërprerjes për shkak të masave ndaj pandemisë. Ai që kaloi testin ndonse komisioni kishte gjetur disa parregullsi është Sokol Bishga, drejtori forcave operacionale lëvizëse në policinë e shtetit. Vettingu në polici ndonse në bazë të saj ka vlerësimin e pasurisë, kontrollin e figurës dhe vlerësimin e aftësive profesionale. Në mjaft raste nuk ndodh kështu. Kur komisioni i jashtëm i vlerësimit gjen parregullsi në radhët e krerëve të policisë, ndodh që edhe të kalosh klasën, ndryshe kur vettingu bëj në radhët e drejtësisë. Vendosi. Konfirmimi në detyrë të subjektit të vlerësimit zotit Sokol Bishga me funksion drejtori forcave lëvizëse operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. I fundit që kaloi testin ishte Sokol Bishga, drejtuesi forcave lëvizëse operacionale në policinë e shtetit. Seanca e parë pas pandemisë përfundoi me disa gjetje. Përsa i përket kriterit të pasurisë, Sokol Bishga ka në pronësi 2 apartamente, një dyqan dhe një tokë në Gjirokastër me sipërfaqe 4000 metra katror. Për njërin prej apartamenteve i blerë në vitin 1997, sipas komisionit të jashtëm të vlerësimit nuk ishte pasqyruar në deklaratën e vitit 2013, por në atë të vitit 2018. Gjithashtu një shtesë prej 18 metra shkatror nuk është deklaruar asnjëherë. Sipas Bishgës, kjo është një përgjegjësi e tij. Komisioni i jashtëm i vlerësimit gjeti dhe mospërputhje në shitjen e një apartamenti në Vlorë. Sipas tyre, tek noteri kishte mospërputhje të shumës për vlerën e shitjes. Veç kësaj, Sokol Bishga kishte probleme dhe në përfitimin e gradës kolonel. Sipas komisionit të jashtëm të vlerësimit, ajo është marrë jashtërade, por në përputhje me ligjin. Por edhe me këto gjetje, krerët e policisë vijojnë ta kalojnë vettingun. Kriteret e përcaktuara në asnjë rast nuk parashikojnë marzh në mosjustifikimin e pasurisë, ndërsa parimi i lishmërisë dhe i të barabartëve para ligjit mbeten në dorë të trupave të vlerësimit. Spartak Ngjela thotë se pas tentativës për të vrarë reformën në drejtësi është pamundësia e zyrtarëve të korruptuar për të justifikuar pasuritë.
Në një intervistë për aty CNN, avokat Ngjela thotë se Meta sot pranoi që është pjesë e lojës për të ndryshuar rregullat e reformës në drejtësi përballë Edi Ramës, i cili nga ana e tij nuk ka pranuar të arreshtohet kundër SBA-s. Pasuria e palishme e zyrtarëve të lartë këta të fundit i ka hedhur në sulm ndaj drejtësisë. I këtij mendimi është avokati Spartak Ngjela, i cili në një intervistë për Radio CNN komenton deklaratat e fundit të ambasadores amerikane. Kush sipas jush janë atentatorët që duan të vrasin drejtësinë e re? Janë të gjitha ata që pritet të akuzohen, që kanë pronat palishme, që i kanë vendosur duke qenë kryeministra ose duke qenë ministra. Të tërë këta që janë hedhur në sulm janë të akuzuar. Domethënë prezumohen që duhet të paktën duhet të tregojnë ku e kanë gjetur burimin financiar. E meqense bashkë me teatrin duket se i kanë rënë maskat edhe politikës, Ngjela mendon se presidenti i Republikës i ka ngritur vetes një autograck me deklarimet përballë gazetarëve. Me anë të asaj konference provoi dyshimin e ambasadores amerikane. Konferenca e shtypit ishte alibi që nuk jam unë, por në fakt provoj që është ai. Por këtu ka një gjë. Ai ka nxjerrë një artific, i cili kërkon që me ata artific të eliminoj të gjitha atë që është bërë deri tani. Për Ngjelën nuk ka asnjë bazë kërkesa e Metës për të ndryshuar ligjet dhe kushtetutën me mekanizma të palegjitimuar, siç është sipas tij kërkesa për një ngritje të një këshilli politik për reformën e drejtësi. S'mund të preket kushtetuta me institute ekstraligjore. Është imposibilitet absolut, pamundësi absolute. Është grushtetur. Ju thoni që njëri ka është zoti Meta, kush është e panjohura tjetër? Por Tango kërcej dyshe, kësaj edhe marrëveshja e fshet për të cilën flet Kim do të kishte edhe një palë tjetër përballë. Për të bërë atentat reformës në drejtësi, duhet jetë Rama patjetër. Por Rama nuk mund të jetë. Pse? Sepse maggioranca nuk del dot, nuk mund të dalë dot kundër politikës amerikane. Po presim rezultatet. Parashikimi më i nxehtë i Ngjelës përkon edhe me pikun e verës, kur thotë se në grepin e SPAK pritet të mbesin peshë të mëdhenj mes radhëve të zyrtarëve apo ish zyrtarëve të lartë. Deri në Korik do shikojmë ngjarje shumë të mëdha. Këtë din këta që janë hedhur në sulm. SPAK-u nuk mund të bëjë dot hetime për qeverinë Berisha, nëse nuk fillon hetimet e për qeverinë Rama. Hetime këto shton Ngjela, që nuk mjaftojnë vetëm me denoncimet e politikës, por me informacione të sigurta, konfidenciale të superfuqisë amerikane. Luhaten sërish të shifrat e të prekurve nga koronavirusi, 24 orët e fundit janë konfirmuar pozitiv 12 persona, ndërsa është rritur numri të shtruarve në spitalin infektiv dhe atyre që ndodhen në terapi intensive. Numrin më të madh të infektuarve të rinj, por edhe të sëmurve aktive ka Tirana. Epidemike ka paraqitur një qëndrueshmëri gjatë 2 javëve të fundit, por me luhatje ditore përkundrejt rasteve të identifikuara dhe të raportuara nga shërbimet epidemiologjike në rrethe. Për më shumë se 3 javë nuk kemi humbje jete dhe është një indikator që tregon qëndrueshmërinë e këtij shpërthimi epidemik. Megjithatë, pas një situate të qëndrueshme dhe të stabilizuar të rasteve që kanë kërkuar shërbim spitalor, sot kemi një rritje të rasteve të shtruara në spitalin infektiv. Aktualisht janë të shtruar 17 pacient, 5 në terapi intensive. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 174 persona të dyshuar për COVID-19, për të cilëve janë konfirmuar 12 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht 7 raste në Tiranë, 2 në Fier, 2 në Krujë dhe 1 në Durrës. Të shëruar gjatë 24 orëve të fundit janë 6 qytetarë. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në nivel kombëtar 981 qytetarë, prej tyre 79% janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë persona aktiv me COVID-19 173 persona, përkatësisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Rikthehemi edhe njerë me kolegen Klementina Çenkollari, atje ku ka përfunduar në fakt protesta Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Klementina, çfarë vendimi morën pjesëtarët, le të themi antarët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit pas kësaj proteste të ditës së sotme, si do të vijojë më tej aksioni i tyre? Po, gjatë ditës së nesërme Aleanca për mbrojtjen e teatrit do të jetë në Shkodër. Ky është njoftimi që ka dhënë regjisori Budina në përmbyllje të fjalës së tij në gjithë
ligjëratën e tij ai u drejtua kryeministrit të vendit me tone të ashpra duke e konsideruar atë një rrugaç i cili tentoi sipas tij të nxirrte me dhunë dhe nën forcën e armëve artistët nga teatri, por lëshoi gjithashtu një paralajmërim ndaj qeverisë dhe Bashkisë së Tiranës duke deklaruar se nuk do të lejohet që në ato çfarë ka mbetur nga teatri kombëtar të nisi asnjë punim. Çdo gardë e cili do të vendoset, zoti Budina, do të shembet përmes lëvizjes së qytetarëve. Ai paralajmëroi se nga Shkodra do të zhvendosen protestat edhe në qytete të tjera të vendit dhe do të ketë një tubim, siç tha ai, në përmbyllje të gjitha këtyre protestave pikërisht këtu në shesh. Thirrja e tij ishte për mos u larguar sheshit dhe për të firmosur peticionin i cili ka marrë udhë 2 ditë më parë, peticionin i cili kërkon rindërtimin e teatrit siç ishte aty ku ishte. Në qytetin e Durrësit, sipas Aleancës së Mbrojtjes e Teatrit, janë firmosur të paktën 800 firma, pra brenda një ore, të cilët kërkojnë rikthimin e teatrit siç ishte dhe aty ku ishte. Për sa i përket rrugës ligjore, sikurse tha zonja Karabina në mikrofonin ton, ditën e hënë do të jetë një tjetër padi në SPAK ndaj bashkisë. Dhe kjo, Klementina, duket se nuk do të jetë protesta apo qëndresa e fundit e artistëve, jo vetëm që do të vjojnë aksionin e tyre në rrethe, por do të rikthehen edhe në Tiranë, apo jo? Çfarë kanë paralajmëruar, do të kthehen në protesta edhe më të mëdha se ato që kemi parë të paktën në fillim të kësaj jave? Të paktën për momentin protestat në kryeqytet do të zhvillohen sa herë që sipas Aleancës do të ketë përpjekje për të nisur punime pranë zonës ku ndodhej teatri kombëtar, ndërkohë që iniciativa që kanë marrë Aleanca aktivistët është që të zhvendosen në të gjithë Shqipërinë dhe pasi të kenë vizituar pothuajse të gjitha qytetet kryesore të vendit, kanë njoftuar për një tubim të madh këtu në kryeqytet. Paktën dhe zoti Budina tha se ata që tentuan të largonin protestuesit do të shkohet përpara institucionit të tyre, pra do të shkojnë qytetarët poshtë institucionit të tyre dhe fjala është për institucionin e kryeministrisë, siç u shpreh ai. Mirë, kjo është situata, po shohim edhe pamjet e drejtë për drejta, ndërkohë nga ata që kanë marrë pjesë në këtë protestë të sotme, të lajmëruar vetëm pak orë më parë nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë kolegen Klementina Cenkollari, duket se aksioni i artistëve të paktën nga nesër do të zhvendoset në Shkodër. Ndërkohë i rikthehemi zhvillimeve, një javë nga rihapja e vendit dhe tregjet duket sikur janë ende nën kufizimet e pandemisë. Në tregun industrial në Kukës, shitjet kanë rënë dhe tregtarët ankohen se nuk ka blerës dhe se me punën që bëjnë e kanë të vështirë të mbijetojnë dhe jo më të fitojnë. Me përfshirjen në hartën e zonave të gjelbra nga Covid-19, aktivitetet tregtare në Kukës janë rihapur të tëra. I hapur është dhe tregu i vetëm industrial që ka qyteti i Kukësit me rreth 60 tregtarë. Por që për 18 majit, kur tregu u hap për herë të parë pas 2 muaj kufizimesh, blerësit janë të paktë. Këtë fakt e pranojnë vetë tregtarët e këtij tregu, të cilët janë të vetmit njerëz që popullojnë atë. Ata ankohen se ka shumë pak shitje dhe nëse situata nuk ndryshon, ato rrezikojnë falimentin. Se lëvizje nuk ka, blerje nuk ka, sepse nuk ka punë. Po s'u pat punësim, na jena kotë që do, sa që jena e ditë. Dhe me thane na të luftohu për një mbjetes. Tregun e ka lirohu për të fshit, po ne s'kena qashesin, po s'patëm njërës. Njërës ku t'i marrim. Edhe ne dalim kotë. Shpenzem kotë, shkem shpi kotë. Që, të nëjtë, që, apo pëshe? Vishërojmë me hup ditën. Që, 80 vetë me hup ditën dalë që ato se s'ko punë. I këmë bëha as 5 lekë. Një gjërpanë se këmë shetë. Ka 3-4 ditë si hapim kapak, dhe ka ora 12 edhe mbyllëm. Sa ke fitu sot për shembull? Për shembull sot që një ka push 2.000 lekë. Blerës të pakt ka edhe në tregun agro-ushqimor, donse nuk arritje të çmimeve. Sipas tregtarëve, shkaqet kryesore të kësaj situate janë varfëria nga njëra anë dhe pamundësia e personave veçanërisht atyre që jetojnë në fshat për të ardhur në qytet për shkak të mungesës së transportit. Festa dhe falja e Bajramit do të zhvillohen në kushte të pazakonta. Për shkak të situatës nga Covid-19, klerikët po zbatojnë rregullat e reja për rikthimin e besimtarëve në xhami.
Por numri i personave në falje do t'jetë i reduktuar, ligjëratat po ashtu, ndërsa nuk do të lejohen të moshuarit dhe fëmijët deri në një urdhër të dytë. Për mbar botën muslimane, festa e Bajramit do t'jetë e pazakont këtë vit. Për shkak të pandemisë, falja dhe ligjëratat do të mbahen në kushte dhe rregulla të tjera. Edhe në Shqipëri, besimtarët nuk do ta falin Bajramin në sheshe, por brenda në xhami dhe me një numër shumë të reduktuar personash. Për herë të parë nuk do të lejohen fëmijët në 12 vjeç dhe të moshuarit mbi 65 vjeç, ndërsa janë njoftuar rregullat për besimtarët pjesëmarrës. Ne do të bëjmë të gjitha piketime, do të marrim të gjitha masat e duhura në mënyrë që të gjithë besimtarët të dinë vendin dhe të ruajnë ato masat që janë të përcaktuara në protokoll. Duke filluar nga distanca fizike apo pastërtia, ne abdesanet aty ku merret abdesti pra do të jenë të mbyllura dhe i kemi njoftuar besimtarët që duhet të vinë të përgatitur nga xhamia, nga shtëpia, duhet të marrin ato sijadet, ato tapetet përkatës individual për të falur. Epiqendra e mesazheve këtë Bajram do të jetë xhamia e Pazarit në kryeqytet. Muftiu i Tiranës tregon se për shkak të rrezikut të virusit, edhe ceremonia e faljes do të jetë e reduktuar. Do të ketë një komunikim pak minutësh vetëm për të orientuar të muftiut, një komunikim i imi, më pas do të kalohet me njëherë në faljen e namazit nga kryetari i Komunitetit Musliman Shqipërisë, po ashtu edhe hutbja, ligjërata e Bajramit, dhe në këtë formë do të shpërndahen të gjithë besimtarët në shtëpitë e tyre. Programi që bënim në shesh në kushte normale shkoni 1 orë gjys përafërsisht, ndërsa këtu ne planifikojmë që grumbullimi edhe shpërndarja të jetë jo më gjatë se 30 minuta. Për të shmangur rrezikun nga Covid-19 edhe festimet e Bajramit duhet jenë ndryshe. Klerikët i bëjnë thirrje besimtarëve të i festojnë në shtëpi, duke shmangur vizita tek të afërmit. Ashtu siç kemi kaluar individualisht në ato familjet tona në të gjithë Ramazanin, edhe këtë Bajram ta kalojmë me sa më pak shkëmbime vizitash, por përsëri të bëjmë një Bajram në shtëpitë tona pa rrezikuar jetët tona për përhapjen e Covid-19. Të dielën e Bajramit nuk do të zhvillohen as vizitat e politikanëve në selinë e komunitetit musliman. Rregullat e reja të distancimit fizik sjellin pamje nga ato që me siguri nuk i keni hasur më parë. Në Gjermani, për shkak të numrit të limituar të besimtarëve që mund të hyjnë brenda ambienteve të xhamive, kishat kanë hapur dyert për ta për lutjen e të premtes në kuadër të muajit të shenjtë të Ramazanit. Besimtarët musliman gjerman u mblodhën në një kishë të Berlinit për lutjen e së premtes në kuadër të muajit të shenjtë të Ramazanit, raporton Deutsche Welle. Besimtarët janë rikthyer të luten në xhami pas 8 javësh izolim dhe urdhrit për të ndalur grumbullimet e personave për shkak të pandemisë koronavirus. Në fillim të këtij muaji, autoritetet gjermane lejuan që vendet e kultit të hapin dyert për besimtarët, por gjithmonë duke respektuar në mënyrë rigoroze rregullat për parandalimin e përhapjes së Covid-19, çka nënkupton distancë mes individëve. Për shkak të numrit të limituar të besimtarëve që mund të hyjnë në xhami, jo më tepër se 50, shumë prej tyre kanë mbetur jashtë. Për këtë arsye, Kisha e Shën Martës ka hapur dyert e saj për t'i ofruar besimtarëve musliman një hapësirë për të kryer lutjet gjatë muajit të Ramazanit, dhe pamja është totalisht unike. Ne besojmë se Ramazani është një gjë shumë me vlerë, ne i hapim zemrën njëri tjetrit dhe Zotit. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë për njerëzimin dhe shton fuqinë e paqes, tha një prej drejtuesve të kishës. Ndalemi për publicitet, rikthehemi me njëherë bashkë. Rikthehemi edhe njëherë për të mbetur tek protesta e Aleancës për mbrojtjen e teatrit tek shëmbja e çështjes së teatrit kombëtar. Ditën e sotme, presidenti Meta ka zhvilluar një videokonferencë me përfaqësuesit e organizatës Europa Nostra. Kreu i shtetit i falenderoi drejtuesit e kësaj organizate për pozicionimin e tyre në krahun Aleancës për mbrojtjen e teatrit, për të ruajtur strukturën e kompleksit të teatrit kombëtar tashmë të rrafshuar. Presidenti shqiptar nënvizoi se shëmbja e padijshme sipas tij e teatrit kombëtar është çështje kushtetuese, e trashëgimisë historike dhe identitetit kombëtar, dhe tashmë edhe një çështje europiane. Nga sot më konsideroni edhe mua antarin më të ri të Europa Nostra, u shpreh presidenti Meta. Gjatë bashkëbisedimit u radakord se çdomosdoshmëri nisja e një hetimi ndërkombëtar dhe informimi të mëtejshëm të niveleve më të larta europiane. Europa nuk është vetëm euro, por edhe kulturë, solidaritet, humanizëm dhe identitet. Teatri kombëtar ishte dëshmori i parë i bulevardit dëshmorët e kombit, por demokracia dhe kultura europiane do të fitojë, u shpreh antari i bordit të Europa Nostra, profesor Paolo Viti.
Ndalemi tek zhvillimet ndërkombëtare. Tragjedi në Pakistan, një avion me mbi 100 persona në bord është rrëzuar në një zonë të banuar pranë qytetit Karachi në afërsitë të rajonit Lahore. Mjeti fluturues po transportonte 99 pasagjerë dhe 8 pjesëtar të ekuipazhit nga Lahore për në aeroportin ndërkombëtar të Jinnah. Piloti raportoi për probleme teknike pak para rrëzimit në tokë, ndërsa një defekt në motor duket se ka shkaktuar tragjedinë. Shërbimet e emergjencave mbërritën menjëherë në vendngjarje ku avioni ka dëmtuar edhe disa banesa. Autoritetet lokale raportojnë për viktima të shumta dhe për momentin janë nxjerrë 10 tuba të pajet nga rënojat. Gjithashtu janë raportuar 2 të mbijetuar. Fluturimet në Pakistan nisën një javë më parë pas lehtësimit të kufizimeve të vendosura për shkak të pandemisë koronavirus. Flamujt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do tulen në gjysmështisë për 3 ditë në nderim të viktimave të COVID-19, ndërkaq Donald Trump nxiti një varg kritikash pasi sfidoi rregullat e shtetit të Michiganit duke vizituar pa mask kompaninë Ford. Presidenti amerikan Donald Trump urdhëron uljen e flamujve në gjysmështisë për 3 ditë në nderim të viktimave të COVID-19. Lajmin e njoftoi përmes një postimi në rrjetin social Twitter. Do të ulen në gjysmështisë të gjithë flamujt në godinat federale dhe monumentet kombëtare për 3 ditë të ardhshme, në nderim të amerikanëve që humbën për shkak të koronavirusit. Po në platformën e tij të preferuar, presidenti amerikan theksoi se omazhet do të përfshinë edhe ushtarët që u sakrifikuan për vendin, duke qenë se të hënën shënohet ajo që njihet si Memorial Day. Shtetet e Bashkuara numërojnë më shumë se 94.000 viktima nga COVID-19. Por me gjithë bilancin e hidhur, presidenti amerikan nuk humb rast për të treguar se asgjë nuk do të pengojë rihapjen e ekonomisë. Këtë e bëri së fundmi përmes një gjesti i cilësuar si fëminor nga prokuroria e përgjithshme e Michiganit. Kreu i shtëpisë së Bardh sfidoi autoritetet rajonale kur vizitoi pa maskë kompaninë automobilistike të Ford, edhe pse rrethoi nga të tjerë që e kishin vënë maskën. Trump qëndroi pa lëkundur në zgjedhjen e tij, duke promovuar në këtë mënyrë rikthimin e Michiganit në normalitet. E mbajta maskën në zonën e pasme, por nuk desha të jepja kënaqësinë shtypit të më shihte me të. Kjo pasi një sfidë hapur ndaj prokurores së përgjithshme Dana Nessel, e cila i kishte kërkuar Trumpit të përmbahej ligjeve të shtetit dhe politikave të kompanisë për mbrojtjen e shëndetit të punonjësve. Por ndërsa Trump është i vendosur për një rikthim të plot në normalitet, ekspertët e shëndetësisë paralajmërojnë se epidemia është ende larg fundit. Megjithatë, kreu i shtëpisë së Bardhë ka më të lehtë të besojë shifrat ekonomike, të cilat flasin për 38.6 milion të papunë në vetëm 9 javë. Me më shumë se 20.000 vdekje nga COVID-19, Brazili bëhet vendi 6 në botë me numrin më të lartë të viktimave nga pandemia. Një shifër rekord prej 1200 jetësh të humbura u shënuar në 24 orët e fundit. Situata pritet të përkeqësohet, ndërsa ekspertët paralajmërojnë se piku i krizës shëndetësore është ende disa javë larg. Gjithashtu mungesa e testeve sugjeron se të dhënat zyrtare nuk e tregojnë panoramën e vërtet. Edhe Meksika raporton numrin më të lartë të rasteve me koronavirus si prej shpërtimit të pandemisë, me 3.000 infektime të reja në 24 orët e fundit, të prekurit shkojnë në gati 60.000. Përhapja e shpejtë e virusit edhe në shtete të tjera të Amerikës Latine, si Kili dhe Peruja, po shton frikën se rajoni mund të kthehet në epiqendrën e re të pandemisë. Ndërkohë edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë konfirmon se Amerika Latine është kthyer në epiqendër të re të epidemisë koronavirus, ndërsa kundërshton përdorimin e ilaçit të malarias për të trajtuar pacientët me koronavirus. Drejtori i programit emergjencave, Mike Ryan, tha se nuk ka mbështetje klinike lidhur me këtë trajtim. Amerika e Jugut është shndërruar në epiqendër të re të sëmundjes. Kemi parë shumë vende të Amerikës së Jugut me rritje të numrit të rasteve dhe qartësisht ka shqetësim të madh tek këto shtete. Por më i prekuri është Brazili në këtë pikë. Ne kemi vënë re gjithashtu se qeveria e Brazilit ka aprovuar përdorimin e gjerë të hidroksiklorokinës. Dëshirojmë të theksojmë faktin se rishikimet sistematike dhe klinike të selisë son panamerikane të bazuara në prova klinike nuk mbështet përdorimin e këtij medikamenti në trajtimin e pacientëve me COVID-19 derisa të përfundojnë të gjitha testet dhe të kemi rezultatet e plota. Trajtimi i pacientëve me ilaçin kundër malarias shton riskun për vdekje dhe shkakton aritmi kardiake.
Ky është rezultati një studimi global lidhur me medikamentin e përdorur dhe sugjeruar nga presidenti amerikan Donald Trump për të luftuar COVID-19. Trajtimi i sugjeruar nga presidenti amerikan Donald Trump tek pacientët e infektuar me koronavirus nuk dha rezultat pozitiv, madje dëmat që shkaktonte ishin tepër të mëdha deri në fatalitet. Një studim i ri zbuloi se hidroksiklorokina, një medikament të cilin e ka marrë rregullisht Trump kohëve të fundit, shtonte i mase rrisjet për vdekje në pacientët me COVID-19. Publikimin e këtij rezultati e bëri revista mjekësore The Lancet. Media prestigjioze thekson se të infektuarit me koronavirus që janë trajtuar me hidroksiklorokin dhe klorokin rrezikonin të vdisnin ose të pësonin aritmi të rrezikshme kardiake. Studimet të mëparshme të vogla kanë të shtuar të identifikojnë prova të forta të benefiteve që sjell ky trajtim, ndërsa testimet e mëdha të kontrolluara nuk kanë përfunduar ende. Megjithatë, tani e dim nga studimi jon se shanset që ky medikament të jap rezultat pozitiv në luftimin e COVID-19 janë shumë të ulta. Në studim, u vëzhguan më shumë se 96.000 pacientë në 6 kontinente të botës. Rreth 15.000 prej tyre u trajtuan me 1 ose të 2 ilaçet kundër malarias, si dhe u kombinuan me një antibiotik. Asnjë nga kombinimet nuk ishte efikas, por vetëm shtonin mundësinë e vdekjes në spital. Gjithashtu është vëzhguar se shkaktonte një puls zemre anormal mes pacientëve që kanë marrë 1 nga 4 trajtimet me ilaçin kundër malarias. Britania e Madhe po mendon të shpërndajë certifikata e imuniteti për personat e shëruar nga koronavirusi. Autoritetet kanë porositur 10 milion teste për antitrupat e ata që shfaqin nivel të caktuar imuniteti të çlirohen nga rregullat e distancimit social. Certifikat imuniteti për të gjithë ata që e kanë mundur koronavirusin, kjo është zgjidhja që po mendojnë autoritetet në Britaninë e Madhe, e që do të mundsojë çlirimin nga rregullat e distancimit social për të gjithë ata që kanë krijuar antitrupat ndaj COVID-19-s. Për të përmbushur qëllimin, qeveria ka urdhëruar 10 milion teste të imunitetit që do të mbërrinë në duart e punonjësve të shëndetësisë nga java e ardhshme. Testet do t'rregojnë se kush e ka kaluar sëmundjen dhe ka dalë prej saj me nivele të caktuara imuniteti. Mund t'ju njoftoj sot se kemi nënshkruar kontratat për të siguruar 10 milion teste imuniteti nga Roche dhe Abbott. Nga java e ardhshme do të nisim testimin, duke filluar nga punonjësit e shëndetësisë, pacientët dhe banorët. Gjatë konferencës në Downing Street, sekretari për shëndetësinë Matt Hancock theksoi se shkenca po punon ende për të përcaktuar nëse personat e shëruar nga koronavirusi krijojnë imunitet dhe kozgjatjen e tij. Megjithatë, ai konfirmoi se ministrat po mendojnë për një sistem që do të certifikonte personat që mund të kthehen pa problem në punë dhe që mund të ndërveprojnë pa u ruajtur me të tjerët. Një mundësi e tillë ka ngritur shqetësimet lidhur me impaktin social, ndërsa ekspertë të vetë qeverisë britanike paralajmërojnë se ata që nuk do të rezultojnë imun do të ndihen të veçuar dhe disa mund të përpiqen të infektohen qëllimisht. Ende nuk është e provuar se personat të shëruar nga COVID-19 krijojnë imunitet, por kabineti i Londrës shpreson se nëse shkencëtarët do të jenë në gjendje ta konfirmojnë këtë, certifikata do të jenë një zgjidhje e mirë. Ligji kontroversi i Kinës për sigurinë kombëtare që do të zbatohet në Hong Kong shton zemrimin e qytetarëve të rajonit gjysmë autonom. Aktivistët pro-demokracisë dhe opozita thekson se ai kufizon lirit dhe i jep fund planit për një shtet, 2 sisteme. Durimi të Kinës me lëvizjen pro-demokracisë të Hong Kongut duket se ka ardhur drejt fundit. Partia Komuniste e Pekinit vendosi të zbatojë një ligj kontrovers të sigurisë kombëtare për territorin gjysmë autonom, një lëvizje që është parë si kufizim i madh i lirive të qytetarëve. Ligji ndalon tradhtin, ndarjen, kryengritjen dhe përmbysjen e pushtetit dhe mund të anashkalojë ligjvënësit e Hong Kongut. Kritikët theksojnë se qeveria e Pekinit po shkel premtimet e saj për të lejuar liritë e këtij territori, të cilat nuk gjenden në asnjë pjesë tjetër të Kinës. Ligji ka nxitur zemrimin e qytetarëve të Hong Kongut, por edhe të opozitës. Kjo është dita më e trisht në historinë e Hong Kongut. Ligji konfirmon planin një shtet, një sistem. Është e qartë se ky është një hap i madh prapa. Xi Jinping po djeg Hong Kongun dhe Kina do të digjet bashkë me ne. Dhe kjo është e trisht jo vetëm për popullin e Hong Kongut.
Edhe populli i Kinës do të vuaj, pasi Xi Jinping dëshiron të djegë gjithçka. Xi Jinping, who want to burn everything down. Ndërkohë qeveria e Hong Kongut konfirmoi se do të bashkëpunojë me Pekinin për të zbatuar ligjin dhe pretendon se ai nuk kufizon liritë e qytetarëve. Kjo mbështetje mund të nxjisë dhe më tej tensionet në këtë vend. Pas trazirave që zgjatën gjatë gjithë vitit të kaluar, Hong Kongu është një rajon gjysmë autonom dhe një vend shumë i fuqishëm në fushën e ekonomisë, dhe Kina ka dashur gjithmonë të vendosë në zbatim një ligj të tillë, që primarrjes së kontrollit nga Britania në vitin 1997. Presidenti Amerikan Donald Trump paralajmëroi Kinën për një reagim tepër të fuqishëm pas vendosjes së ligjit të ri për Hong Kongun. Kreu i Shtëpisë së Bardhë, i cili ka shpërsuar tonet ndaj Pekinit ndërsa kërkon rizgjedhje në nëntor, tha për reporterët se askush nuk i di detajet e planit të Kinës. Hong Kongu ka vuajtur shumë kohëve të fundit teksoi Trump. Këtij komenti është përgjigjur menjëherë Kina. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kërkoi që shtetet e huaja të mos ndërhyjnë në çështjet e brendshme të Kinës. Ndjekim një pjesë të reagimit të tij. Hong Kongu është rajoni i Kinës me administratë speciale. Çështja e implementimit të ligjit për sigurinë kombëtare të Hong Kongut është qartësisht një punë e brendshme e Kinës. Asnjë shtet i huaj nuk ka të drejtë të ndërhyjë. Qeveria kineze është e përkushtuar fuqishëm në ruajtjen e sovranitetit, sigurisë dhe interesit kombëtar, si edhe është e palëkundur në implementimin e planit një shtet dy sisteme. Kina kundërshton me vendosmëri çdo ndërhyrje të forcave të huaja në punët e Hong Kongut. Do të ndalemi këtu, shikues nderuar, ka publicitet, rikthehemi sërish pas pak minutash me zhvillimet kryesore të ditës, por edhe të javës që po lëm pas, dhe me mua do të jenë edhe të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Qëndroni me A2 CNN. Rikthehemi pas, shikues nderuar, në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të lejojnë të preket reforma në drejtësi dhe ajo zgjedhore. Ambasadorja Yuri Kim i tregoi politikës vijën e kuqe që nuk duhet kaluar, dhe ndërsa i kërkoi që të rreshten se bëri pazare me këto reforma. Mesazhi im është shumë i qartë. SBA do të njëjtën gjë që populli shqiptar do. Duam që Shqipëria të jetë një aleate e fortë dhe e aftë e SBA-s dhe duam që të jeni pjesë e familjes europiane. Nuk mund ta keni atë pa një reformë zgjedhore dhe pa një reformë në drejtësi. Këto të dyja nuk janë më për të bërë pazar, janë domosdoshmëri. Ka ardhur koha të rreshtni së bëri pazare, është koha të bëhet reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore, sikurse drejtuesit i kanë premtuar popullit shqiptar. I pyetur nga A2 CNN nëse është ai njeriu që po negocion fshehurazi kundër reformës në drejtësi sipas shqetësimit të ambasadës amerikane, presidenti Meta mohoi, duke ngulur këmbë se ai ka të gjitha kartat mbi tavolinë. Ti je i sigurt që vetëm për Ilir Metën s'mund ta kishte ambasadorja, që ka pas vlerësimet më të mira edhe informalisht, por Presidenti Meta e bëri të qartë se nuk është ai njeriu për cilin ambasadori amerikane tha se po tenton të prishë reformën në drejtësi. I pyetur nga A2 CNN për këtë, kreu i shtetit theksoi se vetmja negociate e tij ishte nëpërmjet platformës me 14 pikash për ndarë ambasadorëve dhe liderëve politik. Jo, unë nuk po negocioj asgjë përveç këtyre 14 pikave që presidenti Ilir Meta ka paraqitur kryeministrit të Shqipërisë, kryetarit të opozitës dhe partnerëve ndërkombëtar. Kjo do tjetë kudo. Maskat kanë rënë me kohë, pavarësisht se maskat e reformës, pavarësisht nga maskat që mbajnë për shkak të pandemisë. Për të theksuar sa transparent ka qenë me reformën, kreu i shtetit tha se do të kërkonte një hetim ndërkombëtar për hartimin dhe zbatimin e saj. Si ishte Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, si ishin ligjet e reformës të miratuara në mënyrë konsensuale dhe se si janë zbatuar. Por a është këshilli politik që sugjerohet të ngrihet në platformën e Metës, një dublim i parlamentit shqiptar, legitimitetin e të cilit Meta shpesh e ka vënë në pikpyetje. Ato çështje që kërkojnë zgjidhje nga Bashkimi Evropian, kërkojnë përfshirjen e opozitës reale. Pra duhet gjetur një mekanizëm për të përfshirë opozitën reale. E kishte marrë apo jo Edi Rama platformën e presidentit, ngjalli një diskutim reagimesh në rrjetet sociale mes tij dhe Metës. Rama mohoi të kishte qenë informuar, ndërsa kreu i shtetit e quajti gënjeshtër. Megjithatë, kryeministri u shpreh i gatshëm të ulej dhe diskutonte me të dhe opozitat për të vënë pikat mbi i. Një tjetër i të cilës ju vu pika ishte ajo e të ardhmes politike të vet presidentit. Jo, nuk kam ndërmend të bëj parti. T'jeni qetë, por do mbështes çdo lëvizje qytetare.
Opozita jashtë parlamentare do të rikthehet në tryezën e reformës zgjedhore, por kryedemokrati Basha tha se sistemi elektoral mund të ndryshojë pas zgjedhjeve që largojnë Edi Ramën. Nga ana tjetër, kryedemokrati refuzoi Ilir Metën dhe idenë e tij të një këshilli politik mbi ndrejtjen e reformës në drejtësi. Opozita e Bashkuar vendosi të rikthehet në tryezën e reformës zgjedhore pasi sipas Lulzim Bashës, kjo është e vetmja mënyrë që mund t'i pritet rruga skenarit për bllokimin e saj nga mazhoranca. Bashkë me opozitën e Bashkuar kemi vendosur që t'ia mohojmë Edi Ramës këtë plan dinak dhe diabolik dhe t'i ofrojmë shqiptarëve rrugdalje nga kriza, duke angazhuar plotësisht në përfundimin një orë më parë të reformës zgjedhore, që do t'i hap rrugë mbajtjes zgjedhjeve të lira të ndershme. Por kryedemokrati nuk kishte vetëm lajme të mira. Refuzimin e parë e kishte për amerikanët, duke mos pranuar zbatimin e sistemit të Danimarkës në zgjedhjet shqiptare. Nuk ka asnjë propozim të tillë, ju a thash para 2 ditësh dhe i qëndroj 100% që nuk ka një propozim të tillë amerikan. Por ka një vullnet timin personal për t'u dhënë shqiptarëve cilin do sistem ata ta gjykojnë më të mirin dhe më të përshtatshmin. Këtu sigurisht nuk shoh vullnet nga ana e Edi Ramës, nuk shoh asnjë vullnet për të ndryshuar sistemin, ndaj le ta largojmë me votë dhe pas kësaj le të zgjedhim së bashku sistemin më demokratik. Refuzimin e dytë për Ilir Metën dhe idenë e tij të një këshilli politik mbi ndrejtjen e reformës në drejtësi. Që opozita po e bën detyrën e saj në raport me 15 kushtet për integrimin. 15 kushtet për integrimin janë për ne udhërrëfysi për ta nxjerrë vendin nga kriza, për ta çuar drejt zgjedhjeve një orë më parë, me standarde, me garanci. Kjo është detyra e opozitës. Opozita nuk mund bëhet fasad, aq më pak një njeriu që ka treguar që nuk ka vullnet as për reformën zgjedhore dhe që siç treguan ngjarjet e 2 javëve të fundit është përpjekur çdo ditë të sabotojë dhe të hedhë në erë procesin e reformës zgjedhore. Kësaj përgjigje negative merr edhe kryeministri Edi Rama, i cili ishte shprehur i gatshëm për një dialog të nivelit lart politik me presidentin dhe kreun e opozitës. Java që po mbyllet nisi me teatrin si kryefjalë, por duket se po përfundon me shprehje frazeologjike të hedhura drejt njëri tjetrit, edhe në formë teatrale nga ata që drejtojnë politikën në Shqipëri. Me shpresën që fundjava të jetë periudhë përtypje ngjarjeve që fillimi i saj të prodhojë ndonjë akt konkret pozitiv, ne do të përpiqemi të hedhim pak më shumë dritë rreth disa momenteve që mendojmë se e ngritën temperaturën e politikës. Me mua në studio do të jetë Afrim Kresniqi, analisti i njohur politik, dhe po ashtu analistin dhe ekspertin e ekonomisë, zotin Dritan Shano. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua. Mirëmbrëma, mirë se vjetëm. Një ditë më parë do doja ta nisja me njëherë me deklaratat e ambasadores amerikane, e cila hodhi një deklaratë që ka vënd në fakt për koment. Do doja ta ricitoja për të disatën herë që nga mbrëm. Shpresoj që fjalët për një marrëveshje prapakrave për të vrarë reformën në drejtësi në Shqipëri të mos jenë të vërteta. Reforma është e dhimbshme, e ngadalë dhe jo perfekte, por është e nevojshme, po bëm përparim dhe do të duhet të vazhdojmë. Le ta fillojmë me çkodimin e kësaj deklarate. Kujt i referohet ambasadorja në këtë mënyrë, ose për të qenë më të përgjegjshëm e më të përgjithshëm për çfarë donte që të tërhiqte vëmendjen se po ndodh diku që po shkon përkundra shinave të shtruara nga vetë amerikanët. Zoti Kresniqi. Në fakt është një deklarate e pritshme, po të shikojmë kalendarin e muajve të fundit, reforma në drejtësi ka kaluar nga prioritet kryesor, ka kaluar në vendin e tretë apo të katërt dhe kanë kaluar prioritetet tjera politike më përpara. Dhe po ashtu është qartë që kemi pas një vullnet të dukshëm të liderëve kryesor politik, sidomos mazhorancës dhe presidencës, për të përdorur gjithë mekanizma në dispozicion për të penguar deri diku reformën në drejtësi, për shkak se opozita nuk ka instrument për ta bërë këtë gjë aktualisht. Dhe nuk kemi realisht një forcë politike në Shqipëri e cila përkrahëtërsisht reformën në drejtësi, siç e kanë krijuar në para 3 vitesh amerikanët dhe Bashkimi Evropian. Janë një sër treguesish dhe procesësh që tregojnë të gjë, dhe dokumenti i cili u prezantua nuk është thelbi i këtij konflikti. Ai është një dokument pune dhe mendoj që marrëveshjet nuk bëhen asnjëherë me letër në Shqipëri. Por le të kujtojmë opinionit publik që përpara ca kohësh u miratuan ndryshimet kodin penal me kompromis, me një praktikë antikushtetuese, dhe të gjithë u habitën se si u arrit një kompromis midis presidencës, të qeverisë dhe opozitës heshtur. Siç duket janë sër procesës që kanë ndodhur jashtë vëmendjes publike dhe ndoshta kanë bërë pikërisht edhe me këtë. Po ashtu janë elemente të tjerë, të cilët janë në mesazhet e shprehura nga liderit. Ky është shqetësim ndërkombëtar, ky është shqetësim që ku shpreh nga pala amerikane, siç duket jep efektin e vet, dhe
deri diku ngjarja sotme, ku ne i shohim liderit politik që sillen të urtë, që janë gatshëm për reforma, që janë gati sakrifikojnë për gjithçka, sapo ka folur ambasada amerikane, e kupton pastaj se sa false janë ato deklarimet e famshme për sovranitetin, leadershipin, liderin global, e modelet e vendeve të sukseshme, modelet e sukseshme që na kanë prezantuar deri sot, dhe sa të brisht janë liderit, kur bëhet fjalë për shtete demokratike si Shebaja dhe Bashkimi Evropian dhe për potencialet të cilat mund nxjerrin pa skandalet e tyre, korrupsionin e tyre, gabimet e tyre, përgjegjësitë e tyre. Zoti Shano, si e lexuat këtë deklaratë ambasadores Kim? Shpresoj që fjalët për një marrëveshje prapakrave për të vrarë reformën në drejtësi të mos jenë të vërteta. Atëherë, unë besoj që në politikën shqiptare shumë të kalcifikuar të këtyre 30 vjetëve, ka shumë politikanë që nuk tërhiqen nga politika, nga frika e gjërave që kanë bërë në politikë. Ka një pjesë tjetër që janë futur në politikë nga frika e gjërave që kanë bërë jashtë politikës, dhe ka ca të tjerë që ndrojnë në sy hapur që të bëjnë o njërën ose tjetrën. Në këto kushte është krejt normale të mendosh që ata që zotërojnë, po them, vullat e politikës shqiptare të mos kenë një interes shumë të madh të drejt për drejt për reformën në drejtësi, sepse në një mënyrë ose në një tjetër mendojnë se në mos do preken drejt për drejt, do i bjeri fuqia politike e ndërtuar për shkak edhe të kontrollit të mëparshëm mbi drejtësinë. Unë nuk mendoj që Departamenti i Shtetit, apo është shumë të themi Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të tolerojë këtë gjë, për aq kohë sa është investuar drejt për drejt vetë. Natyrisht ne jemi dëshmitar të një vonese, të një ngadalësie shumë të madhe të reformës. Nëse i kujtoni, natyrisht i kujtoni sepse ju jeni gazetar dhe i raportoni me shumë më tepër frekuencë se sa gjithë ne të tjerë të gjëra, ju kujtohet apo jo batutat e famshme të ambasadorit Donald Lu për kapjen e peshkut të madh e tjerë më radh. Reforma në drejtësi nuk ka prodhuar as kapje të peshkut të madh dhe mbi të gjitha e ka lënë këtë vend pa themele që është gjykata kushtetuese, dhe natyrisht kjo më shumë se sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës i intereson bajlozëve politik të Shqipërisë, të cilët nuk duan as reformën në drejtësi, nuk duan as proceset e integrimit në Bashkimin Evropian. Megjithatë, kujt mendoni se i drejtohej ambasadorja? Atëherë, unë nuk mund të vëgishtin të njëri apo ke tjetri, por është e qartë që në këtë mes forcat të cilat kanë një peshë të madhe për sa i përket avancimit të reformës në drejtësi janë në krahun e majorancës dhe jo të opozitës. Opozita ka dhënë disponibilitet, natyrisht të gjitha vërtetët e saj janë konfirmuar në kohë nga Komisioni i Venecias, por ama ata që kanë në dorë të shtojnë shpejtësinë, saktësinë, transparencën e kryerjes së kësaj reforme nuk gjenden në radhë të opozitës, përkundrazi janë të gjithë në krahun e majorancës. Zoti Krasniqi nuk vonoi dhe liderët e politikës nxituan cilit ishte i pari që t'i përgjigje kësaj deklarate. Rama pak çaste më vonë përmes një thënie të Shakespeare-it e mbështeti vetëm me fjalë deklaratën e zonjës ambasadore. Bashkohem ose jam dakord, shkruante Rama, dhe Shakespeare i vjen në ndihmë teksa e citon dhe sipas Ramës do të thoshte në këtë rast: Ferri është bosh, të gjithë djajt janë këtu poshtë. Cilët janë djajt të cilëve u referohet zoti kryeministër dhe nëse kanë zbritur këtu, ku më saktë? Pak Denisa, unë dua të flas për gjëra më serioze sa batutat e ditës kryeministrit, kur reagon shteti kryesor, shteti amerikan për një problematikë themelore në Shqipëri, do duhet që përgjigja të jetë zyrtare dhe përgjigja është institucionale. Do duhet që qeveria të tregojë cili është raporti i tyre me reformën e drejtësisë dhe ka disa raporte. Raporti politik, i cili nuk është përmbushur për shkak se ka pasur zëra brenda saj për të ndryshuar dhe kajën dhe nisma madje konkretësi që ishte rasti betimit i ndërmarrë në parlament, për të ndryshuar qasjen kushtetuese ndaj reformës në drejtësi. Së dyti institucionale, ekzekutivi ka një sër përgjegjësisë të cila nuk i ka përmbushur, unë po i marr dy prej tyre. Një që lidhet me gjithë strukturën e asaj që quhet inspektori i lartë, i cili është krijuar që një janar dhe ende parlamenti nuk e ka miratuar as strukturën funksionale të tij, ndërkohë që ka kaluar çështje krejt parancinë e ditës, dhe po ashtu të gjithë përgjegjësinë e saj që kanë raport me bazën materiale, financiare dhe ligjore, nën ligjore për
Legjen, Le Pen dhe strukturën e tjetër. Dhe po ashtu kemi një sër lëvizjesh në drejtësi të cilat kanë marrë konotacione politike. Sa që ka dalë një vendim i cili ka shkuar për shtat mazhorancë, është konsideruar sukses prej saj. Kur ka dalë një vendim kundër, është konsideruar dështim dhe ka pas anatemim publik ndaj individëve të cilët kanë marrë. Kur thelmi reformës, ishte që gjyqet nuk do i bëjnë politikanët nga konferenca e shtypit, por do i bënin gjyqtarët dhe prokurorët. Kështu që këtë lloj këndvështrimi nuk mendoj që është zgjidhje kjo çfarë po ndodh, ta kalosh një qeshje kaq serioze me kaq batuta. Por unë bashkohem me kolegun dhe bashkohem me gjithë ata zërat të cilët kanë parë qartësisht se në agjendën e liderëve tanë politik nuk ndodhen të njëjtat prioritete që ka shoqëria shqiptare, të njëjtat nevoja që ka shoqëria shqiptare dhe që duhet të ketë një vend serioz si Shqipëria nëse do vërtet të bashkohet procesit e integrimit. Dhe janë çështja reformën drejtësi, çështja luftës kundër korrupsionit, ndoshta edhe ndihma për SPAK dhe strukturat e tjera ndaj krimit të organizuar dhe pa ashtu sidomos kriteret e Bashkimit Evropian për anëtarësim. Fakti që ne po na shtohen vazhdimisht kritere dhe nga 7 kemi shkuar deri tani në 12, do thotë që gjëra nuk kanë shkuar mirë dhe përgjegjësia duhet kërkohet nga ai që na bën batuta, domethënë nga ai që ka pushtet më të madh në Shqipëri, që në këtë rast është kryeministri. Por unë dua t'i kthem edhe një lloj asaj çfarë ju thatë kush është përgjegjës. Nuk janë vetëm liderit politik. Le ti marrim strukturat e drejtësisë. Kur kemi zgjedhur Legjen dhe Le Pen, kemi menduar që ata janë betuar në kushtetutë dhe respektojnë kushtetutë dhe do vazhdojnë të dalin për zot punës për cilën kanë marrë. Dhe është absurde që ne shohim vonesa në veprimet e tyre, nuk shohim leadership, nuk shohim strategji, nuk shohim vizion dhe kemi raste konkrete siç ishte kriza e fundit me kryetarin e Ketit ku struktura në vend që të marrë vendim thotë do pyes ekspertët ndërkombëtar. Ata kanë kushtetutin përpara dhe me drejt pala amerikane deklaroi që ata janë autonom për të marrë vendimet e tyre dhe nuk duhet për gjithçka të bëjnë të fusin ndërkombëtarët në lojën dhe në vallën e tyre. Dhe po ashtu, e gjithë struktura e drejtësisë do duhet të plotësohej me prurje të reja, me një reformim të shkollës së magjistraturës, të sistemit, të standardeve të vlerësimit dhe vettingut dhe të krijohet besimi publik që në Shqipëri vërtet po ndodh një revolucion në konceptin e së drejtës, gjë që deri tani ka lënë shumë për dëshiruar. Megjithatë, sot ambasadoria shkoi për një vizitë edhe në ambientet e KPA-s, një nga hallkat e rëndësishme të vettingut, madje hallka e fundit që i vë vulën personave le themi që shkojnë më tej apo jo. Dhe prej aty lëshoi edhe një tjetër shigjet, nëse mund ta quajmë kështu. Ka ardhur koha të rreshtet së bëri lojra dhe të realizoni reformën e drejtësisë. Pra kemi dy momente nga mbrëm deri sot, në një kohë shumë të shkurtër, ku ambasadorja e rëndësishme na thot jo më larg, por troç. Ka përpjekje për të minuar reformën përmes një marrëveshje prapa krave dhe se po luan lojra ndaj bollmeto. Zoti Shano, çfarë loje mendoni se po luhet që i trëmbet ambasadorja Kim? Atëherë, gjithë procesi i formimit të institucioneve të drejtësisë, me gjithë ato emrat me akronime që vetëm një njeri i cili ka nevojë ta studiojë mund t'i mbajë mend, por që unë as nuk i paragjykoj dhe as i gjykoj, thjesht i shpresoj njësoj si dhe afrime më përpara që ato do marrin kurajo të veprojnë në përputhje me kushtetutën edhe me atë, po them, tagrin për të cilin janë krijuar. Atëherë, unë mendoj që i gjithë procesi i ngritjes së kësaj ngrehine ka qenë shumë fort i ndikuar politikisht. Dhe brenda kësaj ngrehine mendoj që mund të ketë ende njerëz të cilët kanë kapërcyer filtrat dhe sitën duke bërë ndonjë hile. Problemi është që nëse kjo ka ndodhur dhe këta zbulohen tani, gjithë procedurat e bëra deri më tani për vettingun e gjyqtarëve, juristëve e me radhë, do mund të interpretoheshin si të pavlefshme apo të pasqaruara mirë apo të ngjyra me padrejtësi, jo me drejtësi. Dhe kjo do ta frenonte fort të gjithë këtë reformë, e cila në vetvete është shumë e ngadalt në gjykimin tim personal. Këto lojra natyrisht që nuk i ka bërë ambasada amerikane, këto lojra në thonjza janë produkt vendas dhe bëhen si lëvizje shahu në mënyrë që të ruhet kontrolli politik mbi formimin e këtyre institucioneve. Në fakt, ajo që do duhet të ndodhte do ishte pikërisht kjo, eliminimi total
i kontrollit politik, i duhmës politike mbi procesin e kësaj reforme, njerëzit përveç se të shprehin mbështetjen totale, dhe kur them njerëzit e kam për presidentin, e kam për kryeministrin, e kam për kryetarin e opozitës, përveç se të shprehin mbështetjen totale ndaj kësaj, do duhet realisht të mos luanin më me taktika politike e me radhë, por të shtynin fort, të vendosnin para presionit të gjitha institucionet e reformës që ato të kryenin punën. Kjo nuk ndodh dhe mendoj që është mjaftueshëm kaq që të quhet lojë dhe që duhet ndërprerë. Zotë Krasniqi? Procesi kryesor, procesi vetingut praktikisht ka vonuar shumë më tepër sa pritshmëritë. Dhe kanë qenë mundësit për të hecur shumë më shpejt, edhe duke i kthyer, me qenë si tani u bë traditës, palesë amerikane, para pak ditësh ambasadorja ishte në komunikim me një nga drejtuesit e strukturave pikërisht për këtë arsye. Dhe gjithë shohim që praktikisht është shumë i vonuar. Së dyti ndodh një fenomen absurd. Ne bëjmë vetingun për çdo gjyqtar e prokurorit të Shqipërisë dhe i kalojmë drejtuesit e tjerë nivele të larta pa veting për shkak të kurtheve të vogla ligjore që janë krijuar në zbatimin e reformës në drejtësi. Pavarësisht këtyre elementeve dhe pavarësisht procedurës, reforma ka nevojë për integritet, ka nevojë për sjellje morale, ka nevojë për një sens përgjegjësie dhe duhet të ketë shumë më tepër transparencë në gjitha këto lloj procesës. Po ashtu, publiku ka pritur që kur s'pak është krijuar, nuk do merret thjesht me ato doset e kriminalëve të rëndom që gjithë Shqipëria i njeh, çdo qytet i njeh dhe aty kemi pasur dhe me SPAK dhe pas SPAK ata të përgjigjeshëm përpara drejtësisë. Ne presim që SPAK të merret me dose serioze. E imagjinoni sikur vërtet struktura e prokurisë, struktura posaçme ta shurtonte problemin për cilën sot gjithë Shqipëria flet, atë që quhet dosja korruptive e teatrit kombëtar. Nuk do kishim as përplasje, nuk do kishim incidente, nuk do ishte Shqipëria headline në mediat ndërkombëtare për zëra negativ dhe nuk do humbim kaq shumë shanse dhe energji për gjëra për cilat mund zgjidhesh një shtet ligjor. Mungesa e instrumenteve së drejtës dhe besimi se institucionet e drejtës janë gatshme për vepruar na ka prur në këtë lloj situate. Dhe Shqipëria ka nevojë për një drejtësi e cila jep shembuj. Pala-amerikanë gjithmonë ka thënë, duam prokuror me dinjitet, njerëz kurajos që të veprojnë. Po këto janë rastet për të vepruar. Çfarë vështirësie ka për të fituar një dosje 2 vjet dhe për të dhënë përgjigje publike, kush është përgjegjës për këtë gjë, kur ajo në një vend normal ndodhe për një javë, sepse janë praktika, janë ligjore dhe verifikohen të gjitha. Dhe një sër elementesh të tjerë, nëse vërtet do ishin funksional, do të jepshin edhe shtetit një lloj serioziteti, demokracisë tonë një lloj natyre funksionale, kurse heshtja, kalimi rutinë dhe trajtimi edhe i SPAK-ut, edhe i strukturave posaçme, edhe prokurorisë, edhe gjykata kushtetuese dhe gjykatës së lartë si mandat i ri gjatë 9 viteve dhe na aprovoni, nuk është kjo zgjidhja për reformën drejtësisë. Qytetarët kanë nga pritshmëria për të larguar disa të korruptuar ose disa individ tjerë të cilët kanë pas probleme me deklarime, nuk mjafton me kaq, presin drejtësi dhe ende drejtësia nuk ndihet. Dhe nga ana tjetër, marrëveshja jonë në vitin 2016 ka qenë që do votojmë reformën drejtësi, jo se deshën politikanë tanë. Ju kujtohet mesazhi i famshëm i orës 12. Politikanë tanë votuan dhe sot thonë një krenare votuan. Me votuan se u detyruan ta votojnë. Shumica e tyre as nuk e kanë lexuar, as nuk e kanë kuptuar reformën drejtësi dhe kjo rezultoi sidomos në debatet që ndodhen më vonë për ligjit e reformës drejtësi. U votua sepse u kërkua me insistim nga pala amerikane dhe nga Bashkimi Evropian. Dhe si të tilla, këto dy partner kanë një përgjegjësi për ta ndjekur zbatimin e reformës. Kanë kujdestarinë e reformës dhe në fund fare janë pa konflikt interesi në Shqipëri, sepse asnjë prej tyre nuk ka as agjend politike, as nuk është pjesë e palëve politike dhe si të tilla kanë shumë më tepër besim publik se sa këta zotrinj që e trajtojnë Shqipërinë si pronë e tyre private dhe duan ta kenë drejtësinë të tyre. Meqense asnjëra nga palët nuk flet me emra, le të përpiqemi që të flasim ne të paktën me emra. Të njëjtën pyetje që në fakt i drejtova zotit Shano pak më herët, por më lejo zoti Krasniqi ta riformuloj. Presidenti nxitoi sot paradite të dalë në një konferencë të gjatë për shtyp ku e përsëriti disa herë se shigjetimi i mbrëmshëm për një lojë prapakrave nuk i adresohej atij. Natyrisht që deklarata e fortë e ambasadores nuk ishte as emër, as iniciale dhe të gjithë ne mund të kemi ide tona se kujt mund t'i adresoj. Por të gjitha palët, sipas mënyrës së tyre, nxituan që tonin nuk e ka patur me ne. Atëherë, me kë mund ta ketë patur zonja ambasadore? Unë personalisht duke lexuar dhe dokumentin me cilën ka shpërndar precedenca, mjafton një pikë, ajo ku thuhet që Këshilli Politik të trajtojë dhe reformën kushtetuese për reformën dhe pjesën e reformës drejtësi, që i vëminus gjithë deklaratës, pavarësisht se disa nga pikat ishin të qarta. Është e qartë që në Shqipëri aktorët më të interesuar për reformën që kanë pushtet janë kryeministri dhe presidenti, me strukturat pas tyre, pa ashtu opozita, por opozita në kushtet aktuale nuk ka pushtet, por ka interes.
sepse është le të thuash, unë nuk jam pjesë e sistemit, por në memorien tonë është e vështirë të gjejmë një qëndrim edhe të opozitës kur ka përkrahur një reformë, përveç reformës madhe kushtetuese, një akt për shembull, kur është kërkuar një gjyqtara, një prokurora, është marrë një masë të thotë, prit, kjo është shembull pozitiv, këtë e përshëndesim. Por reforma në drejtësi ka nevojë për element tillë, ka nevojë për një element besimi. Edhe nëse për shembull u krijua spaku, le të themi që t'japim kohë për të krijuar, t'japim mundësinë për të vepruar dhe do duhet që gjithë aktorët politikë ta përkrahin. Ta përkrahin, pa ashtu prokurorin e ri përgjithshëm, pa ashtu anëtarët e gjykatës kushtetuese, pa ashtu treshën e shkuar në gjykatën e lartë. Domthonë duke dhënë ca shenja që gjërat kanë filluar të ndryshojnë këtë vend. Për sa kohë asnjëri nuk e ka bërë dhe për sa kohë të gjithë e dimë që individët më të pushtetshëm në Shqipëri, por edhe më të pasur në Shqipëri, vetëm për shkak të pasurisë që buron nga funksioni zyrtar dhe jo nga biznesi i tyre personal, janë të emra që ne përmendëm që janë liderit kryesorë të Shqipërisë. Dhe këta janë në përgjegjësit kryesorë për gjërat që po shkojnë keq në Shqipëri. Nuk ka nevojë për histori të madhe për gjetur cilat emra. Por ka ambasadorja, duhet pyetur ambasadorja. Por ne besojmë që janë ta, pavarësisht se nga ana tjetër, po këta janë partnerët kryesorë të faktorëve ndërkombëtar. Edhe nesër nëse ndërkombëtarët duan një marrëveshje, prapë me këta do arrin. Dhe ky është paradoksi i demokracisë. Sepse nga njëra anë këta janë atemohen dhe kuptohen, etiketohen dhe këta janë e keqe e Shqipërisë, pengesa e Shqipërisë për ecin përpara, po nga tjetra anë këta janë njerëz që kanë mandatin, kanë vulën, kanë të drejtë e firmës për të marrë vendime për ne, siç e kanë bërë në mënyrë vazhdueshme. Dhe përsëris, edhe ndryshimet në kodin penal, unë personalisht jemi zhgënjur që edhe aktorët ndërkombëtar e përkrahen si procedurë dhe quajtën praktikë demokratike, kur ishte deformimi i parimit kushtetues në kohën e epidemisë. Dhe pati një kompromis të heshtur midis dy palëve dhe pashtu përfshirje direkte e presidentit që nuk ishte zakonshme për një rol presidencial. Rastet e tilla të bëjnë që të kuptosh që këtu fshihen interesa shumë të mëdha dhe interesat personale ndonjëherë i bëjnë lideri takohen aq shpesh dhe aq shumë, sa për shembull edhe sot në reagim ju që pati ftesë edhe nga kryeministri për një dialog. Po mund ta bëje dialogun para se të ndodhte ora 4 e ditës diel, para se dërgoje 6 forca policie për të krijuar tension politik në Shqipëri. Mund ta bëje para 3 muajsh, mund ta bëje para 6 muajsh kur doli vendimi kushtet e Bundestagut. Mund ta bëje kur do dhe nuk mund ta përdorësh dialogun thjesht vetëm se ke nevojë se një moment vështirë. Po ashtu opozita, nuk mjaft të thuash të shkojnë tryezën zgjedhore dhe le të bëjmë reformën pasi të kemi kohë më vonë. Ka dy gjëra daneze në këtë lojë. Pati një projekt danez për kodin penal dhe e miratuan gjithë me konsensus. Tani ka një formulë daneze për sistemin zgjedhor dhe refuzojnë gjithë me konsensus. Dhe ky është paradoksi i madh. Atëherë ke vështirë për të kuptuar kush janë angjit dhe kush janë djajt në këtë histori. Zoti Shano, qëndron në të njëjtën lime me zotin Krasniqi apo jo për gjitha çështjet që renditi? Atëherë, jo, natyrisht që me bie në linja të gjëra dakord me zotin Krasniqi, as që diskutohet kjo gjë, është evidente. Dialogu del nga xhepi ose nga kapelja si atij prestigjatorit në cirk, nga ato autoritete të cilat pretendojnë se mendojnë për të mirën e shqiptarëve dhe në fakt janë duke i bërë shërbim vetëm interesave të tyre për të ruajtur të paprekur pushtetin dhe për çfarë duan pushtetin, për të bërë më shumë para, për të patur më shumë pushtet, për të bërë më shumë para, pra është një cikël i cili është i dukshëm dhe i verifikueshëm nga çdo instancë e cila merr përsipër do marri nesër pas nesër përsipër të verifikojë burimin e pasurisë të njerëzve të politikës në Shqipëri, sepse për fat të keq është evidente që në politikën shqiptare njerëzit pasurohen. Ajo që dua të them është kjo gjë, që në një shoqëri demokratike përgjegjësia më e madhe është e atij që ka pushtetin. Kjo është pak po e sigurt, edhe pse në teatrin e politikës shqiptare në këto vite kemi parë tentativa shumë të forta mediatike dhe jo vetëm nga ana e mazhorancës për të hedhur fajin në kampin e opozitës, e cila në momentin që flasim nuk ka në dorë instrumenta më shumë se sa kishte kur votoi në mënyrë unanime ndryshimet kushtetuese që sollën iniciuan reformën në drejtësi dhe ka dhënë disponibilitetin e vet gjatë gjithë kësaj kohe, por ka bërë dhe observimet e veta sepse filtrat e përdorur nga mazhoranca për të ndërtuar institucionet e drejtësisë kanë qenë filtra të pistë sipas gjykimit të opozitës, të konfirmuara këto edhe nga
arbitrat i jashtëm, siç është rasti i Komisionit të Venecias. Natyrisht që opozita duhet të tregojë një konsistencë dhe vendosmëri më të qartë, më të shquar, në mënyrë që të detyrojë dhe majorancën edhe aktorë të tjerë të lënë hilet taktikat e vogla dhe të fillojnë të dorëzojnë pushtet, sepse këtu bëhet fjalë për këtë gjë, për dorëzimin e pushtetit. Dhe nuk ka gatishmëri të madhe, sidomos nga ata që e posedojnë pushtetin aktualisht. Megjithatë, ndalemi pak tek artikulimi kryesisht i javëve të fundit, e parë në një plan të përgjithshëm, të gjithë po thonë se i kanë kryer aktet e tyre, tani topi është gjithnjë në fushën kundërshtare. Presidenti mbrohet duke nxjerrë një platformë me 14 pika, që sipas tij mund shtohen edhe plot pika të tjera, të cilat u ka çuar edhe partive, edhe ambasadorëve, pikërisht për çlirimin sipas tij të këtij ngërçi. Rama thot nga ana tjetër se një platformë të tillë nuk e ka parë kurrë, kreu i Partisë Demokratike nga ana tjetër po sot tha se është gati që të rikthehet tryezës reformës zgjedhore dhe me sa duket, në mos ndoshta që të hënën, të martën do të rifillojë puna në tryezën e Lëmbosh. Por e gjithë kjo situatë e krijuar me kaq ngutë, me kaq nxitim, vetëm pak orë nga demaskimi një marrëveshje pas krave nga ambasada amerikane. Çfarë na lë të kuptojmë? Përse gjithë ky nxitim? Atëherë, unë nuk mendoj që ambasada amerikane bëri ndonjë demaskim. Okay? Ambasada amerikane hodhi një indicje që kjo mund të ketë ndodhur. Tani, ne jemi në shoqëri ku fjala e ambasadorëve të rëndësishëm dhe më të rëndësishëm se ambasada amerikane në Republikën e Shqipërisë në këtë gjendje që ajo është, nuk ka. Krijoi menjëherë këtë reagim nga leadershipet politike, të cilat me ç'duket nuk janë fare të pastra dhe duke qenë se i druhen një avancimi apo një shpjegimi të mëtejshëm nga ambasadori amerikane se çfarë ajo kishte në mendje dhe që unë shpresoj që ju si gazetar ta qëmtoni në ditët që vijojnë, dolën atje dhe thanë që ne jemi më partizanët, ne jemi ata që do ta çojmë përpara këtë gjë, a thua se deri tani nuk kanë qenë po këta të cilët në një mënyrë ose në një tjetër me takticizmat e veta e kanë vonuar këtë gjë. Nëse duam të flasim për reformën në drejtësi, unë mendoj që ajo do të kishte mbaruar dje. Ne jemi shumë vonë, domethënë mungesa e një elementi thelbësor të bashkëjetesës të njerëzve në një shtet demokratik, siç është rasti i mungesës gjykatës kushtetuese, ka prodhuar konflikte mbas konfliktesh dhe ka lënë hapësirë të lirë të gjithë banditëve, oligarkëve e tjerë me radhë për të bërë çfarë të duan me shqiptarët, me jetën e tyre, me pronën e tyre private dhe publike. Sepse sot që flasim për shkak të një vonese kaq të madhe në zbatimin e kësaj reforme, unë, Afrimi, edhe ti që po diskuton me ne, nuk kemi absolutisht asnjë të drejtë individuale, sepse të drejtat ekzistojnë kur ekzistojnë institucionet që i garantojnë ato. Në mungesë të institucioneve garantuese të drejtat janë imagjinare. Dhe ajo që ndodhi me teatrin në fillim të kësaj jave e vërteton eksaktësisht këtë gjë. Zoti Kresniqi, një opinion tuaj. Unë kam bindje personale që ajo çfarë tha ambasadori amerikane mendojnë shumica e shqiptarëve, sidomos ata që nuk bëjnë pjesë partitë politike. Kështu që është një artikulim, një shqetësimi, jo një marrëveshje dhe një pazari për askrave. Këta janë gjithmonë në marrëveshje dhe në pazare. Nuk është qeshja se është zbuluar ndonjë gjë. Thjesht kanë vendosur flasin me zot lart, por është e pamjaftueshme. Është e pamjaftueshme nëse nuk ndryshojnë gjërat në Shqipëri. Dhe për të ndryshuar gjërat në Shqipëri, pak mekanizma kemi në dispozicion. Ose do bëjmë të veprimin për cilën me drejt kolegu thotë, ti mbushim misionet, ti plotësojmë misionet dhe kërkojmë përgjegjësi ndaj tyre, dhe të mbajnë premtimet kushtetuese, ose ka mekanizma ekstra që janë përdorur në vendet e tjera dhe ndonjëherë edhe në rastin e Shqipërisë. Ne kemi individ në listën e zezë amerikane, kemi individ të cilët janë penalizuar nga institucionet të ndryshme ndërkombëtare, kemi individ që bëjnë pjesë në raporte ndërkombëtare në mënyrë permanente, por që riciklohen politikë në Shqipëri. Është e mirë t'ja themi publikut të gjë, jemi ndershëm me publikun dhe t'i themi që këta individ janë përgjegjësit ku ndodhet Shqipëria. Dhe ka një sër mekanizmash. Po ashtu nëse shohim misionet sot, hiç pjesën e drejtësisë. Ne kemi një numër të madh misione të cilat janë pa mandat. Ju ka marrur mandati prej një vit e gjysmë Kelesheja për shembull. Apo struktura tjera.
Edhe ama që mbulon median i ka marrë mandati prej kohësh, edhe këshilli drejtues televizionit ka më shumë se një vit që ka marrë mandati. Askush s'kujtohet, sepse këtu është bërë, nuk ka nevojë për gjyka kushtetuese, kështu që s'ka nevojë për asgjë, dhe kush është më i forti, kush ka policët pas vete, mund bëj gjithçka. Dhe ky është jo vetëm ta fysh shtetin dhe s'drejtën, po ti thua shqiptarëve largoni një orë më parë nga ky vend. Dhe në këtë lloj situate ne duhet kemi ca shenja. Për shembull, po ju marrni zhvillim pozitiv. Zhvillim pozitiv muajt e fundit ka qenë një lloj retorike aktorëve politik, e opozitës, por edhe aktorëve tjerë, edhe presidentit, edhe disa nga mazhoranca për dërguar dosje në SPAK, dosje korruptive ndaj njëri tjetrit. Por ne duam dim që kur dërgohen të dosje, dërgohen për të arkivuar, apo dërgohen për të hetuar. Dhe nëse vërtet janë duke hetuar, sepse ditën që do hetohet një dosje dhe ditën që do kemi një politikan përballë drejtësisë, për korrupsion, nga këta politikanë të shumt të korruptuar që kanë në Shqipëri, ajo do jetë dita e parë e reformës në drejtësi, dhe ajo do jetë dita e parë e një Shqipërie ndryshe. Deri në atë kohë, marrëveshje do kemi, pazare do kemi, rotacione personale do kemi dhe oligarkë që bredhin nga njëra palë të pala tjetër do kemi. Megjithatë, e habitshme se si disa tuite nga ana e ambasadës amerikane kanë vënë në lëvizje le të themi gjithë politikën. Sot përsëri ambasadoria përmes një Twitteri na futet edhe një herë në qerthullin e pikpyetjeve. E mirëpresim vendimin e liderit Partisë Demokratike Lulzim Basha për të përmbyllur reformën zgjedhore. Presim që edhe krerët e tjerë të ndjekin shembullin e zotit Basha. Publiku sa herë dëgjon një deklaratë nga ambasada amerikane, kërkon ta përkthej përveçse nga anglisht në shqip edhe nga shqip se kujt po i adresohet ajo. Në këtë rast, duke qenë se edhe kryeministri e përshëndeti kthimin e opozitës jashtëparlamentare në tryezën zgjedhore. A kemi të bëjmë me një bindje në grup të palëve të paktën vetëm për reformën zgjedhore? Zoti Basha e përmendi sot që ne do të kthehemi në tryezë. Në dijenin tim opozita ka vendosur për të kthyer në tryezë jo sot, por ditën e parë pas protestës në mbledhjet kryetarëve të partive opozitare që është bërë. Thjesht kanë pritur momentin që të largojnë ato emocione sepse ka interes taktik që të marrë pjesë në reformën, mos marrë një përgjegjësi publike për dështimin e reformës, kur praktikisht nuk ka arsye, kur ka prioritete të tjera, kështu që është më shumë lëvizje taktike. Edhe mazhoranca gati duke sigurisht interesuar për të mbyllur ca element reformës. Ai që më shqetëson mua nuk është lajmi sot që liderit reaguan për reformën dhe ambasada i përshëndet. Ai që më shqetëson mua është që nuk do ketë reformë dhe ky është problemi kryesor për shqiptarët. Do kaloj data 31, do miratojnë diçka, por nuk do jetë reforma kjo. Nuk do ketë reformë nëse nuk ndryshon sistemi i përfaqësimit. Do miratoj diçka vetëm mazhoranca vet, numrat i kanë parlament për ta kaluar. I miratojnë edhe me konsensus, nuk ka rëndësi, por do miratojnë rekomandimet e Odirit ose vetë që nuk janë reformë, janë elemente vegjël të reformës zgjedhore, por nuk janë në thelb reformë. Nuk zgjidhin çështjen e financimit të partive politike, nuk zgjidhin çështjen e kandidatëve dhe listave të hapura apo mundësive që qytetari zgjedh individ, nuk zgjidhin çështjen e transparencës dhe largimit të individëve të kriminuar nga politika, kur nuk i zgjidh të katra. Çfarë reformë është ajo? Ajo është eksperiment. Ka element të ri, ndjenin time ka rënë dakord për shembull, dhe dje është raportuar në tryezën ndërkombëtare në mënyrë informale, është rënë dakord për bërë test me përdorimin e teknologjisë në 2 nivele, në verifikim dhe në votim, në zona pilot caktuara, po këto janë eksperimente, nuk janë reforma që të sjellin ndryshimin në Shqipëri. Reforma që të sjellin ndryshimin në Shqipëri është të krijojmë misionet dhe tulim pushtetin e liderëve politik dhe të partive politike. Nëse bëjmë të gjë dhe hapim sistemin për urje të reja, për konkurrencë, për alternativa. Paktë nuk është reformë, është kalim i një situate për shkuar në Bruksel dhe për thënë ja, nga 12 detyrat 5 i kemi bërë, po në fakt nuk kanë bërë kryesore dhe kjo është ajo çfarë na shqetëson më shumë. Dhe kam përshtypjen edhe mesazhi i palës amerikane është edhe për thënë që përfutur rivalitet midis palëve. Se në moment që i thua njërës palë, mirë që reagoj dhe ku janë tjerë dhe pala tjetër vonon 5 minuta dhe reagon, e kupton ku kanë përfunduar liderit tanë, gjithë ndjekun Twitterin, Facebookun, çdo ambasada amerikane, çdo ambasada e BE-s dhe më herë reagojnë pozitivisht unë jam me ty, unë jam me ty, unë jam me ty, dhe këta liderit që na bëjnë ne si të plotfuqishmit ku na kanë përballë pronës tonë, përballë drejtave tona, përballë gjithçkaje që përfaqëson shoqërinë shqiptare. Dhe pse ndodh kjo gjë? Më lejoni bëj vetëm një krahasim, është si puna jon kur shkojmë te mjeku. Kur mjeku na thot ka ndalë analizat keqe dhe shoh diçka keqe, ne dorëzohemi komplet dhe lutim Zotin që s'kemi gjë të keqe. Edhe kur ambasada amerikane ju thot kam një rezervë për ju, ta dorëzohen komplet sepse kanë shumë gjëra, sa thon cilën do më nxjerr, jo a kam, cilën nga ato do më nxjerr. Zoti Shano, nga njëra anë mazhoranca fton opozitën të rikthehet në tryezë, nga ana tjetër opozita thot se do të rikthehem, por pres përgjigje nga ana e mazhorancës, nga e hëna nëse marrim të mirëqenë që mund të rikthehen sërish në bisedime, vetëm 5 ditë kohë kanë palët bashkë për të arritur. Nuk do kthehen sepse është ditë pushimi.
Është një ditë pas festës Bajramit, po, të martën, atëherë mbeten edhe më pak ditë. Kështu që ka një insistim të përhershëm nga opozita sa i përket çështjes financimit të fushatave elektorale, dhe kjo është një gjë që unë e vlerësoj tej mase, me afrimin e kemi ndarë edhe kur kemi pas rast të jemi në televizionin tuaj, sepse është një nga gjërat për mendimin tim kyçe që do ta lehtësonte shumë prezencën apo atë peshën e rëndë që kanë parëllinjtë e mëdhenj të Shqipërisë në krijimin, formatimin e përfaqësimeve politike. Kjo është një gjë që unë e di me siguri që opozita po e shtyn. Mazhoranca nga ana e vet është e kënaqur, natyrisht, domethënë ndaj me afrimin të njëjtin ndjeshmëri që sa i përket mënyrës se si reagohet nga çdo cicërim që vjen nga rruga e Elbasanit, gjë që për mua është ka momente edhe poshtëruese, po që se duam, po kjo ka të bëj me numrin e skeletëve që secili nga personazhet e përfshirë ka në dollap, dhe kjo nuk është një gjë e mirë për sa i përket zhvillimit politik dhe shoqëror në Shqipëri, por unë jam i sigurt që sot me deklaratat e veta përfaqësues mazhorancës kanë filluar të frenojnë sa i përket avancimit në reformën në drejtësi. Ndaj me afrimin të njëjtën qasje sa i përket sistemit. Sistemi jonë zgjedhor që në vitin 2008 e këtej është një sistem praktikisht feudal, ku baroni, konti, mbreti, ku ta dijon se çfarë është i gjithë fuqishmi, dhe natyrisht që do të dëshironja që ne të kishim një sistem i cili mund ta kuronte këtë sëmundje të rëndë që plakosi që nga marrëveshja e 2008-s, por nga ana tjetër unë mendoj që edhe strukturat e brendshme të partive do duhet të merren një rol më aktiv. Flas në rastin e Partisë Demokratike, ku Këshilli Kombëtar dhe Kryesia nuk kanë arsye pse mos kontribuojnë në mënyrë aktive dhe publike sa i përket formatimit të përfaqësimit politik të kësaj force politike. Nuk ndodhi në 2017, por ne duhet nxjerrim mësime nga 2017 dhe nuk kemi pse mos ta korrigjojmë këtë gjë, sepse edhe në avancimin e madh që po bëhet, listat hapura, e kush të formatoj ato lista, po i njëjti person në rastin konkret. Kështu që nuk ofron një zgjidhje siç do dëshironim që të ishte sistemi, pra që të afronte vullnetin e qytetarëve ta replikonte atë me sa më shumë besnikëri në përfaqësim. Pra, çdo gjë e cila fillon dhe mbaron tek stilolapsi i kryetarit, sado e ndryshme mund të jetë, për mendimin tim nuk e ndihmon zgjidhjen e atij problemi dhe atij ngërçi që ne kemi, ku vullneti i njerëzve përthyet në mënyrë krejt të ndryshme në përfaqësim. Personalisht kam qenë gjithmonë një mbështetës i fortë i sistemit mazhoritar me 2 raunde, dhe pastaj edhe e korrigjojmë po të duash me ato 40 e famshme që ka qenë më përpara, por unë këtë e them nga pozita që Shqipërisë i duhet një sistem i cili nuk i shërben interesit të sotëm të individëve që artikulojnë nevojën apo llojin e sistemit që do duhet. Ne duhet një sistem që t'i shërbejë Shqipërisë në afatgjatë dhe duhet ketë një synim të vetëm, të përputhi në mënyrë sa më besnike vullnetin e qytetarëve në përfaqësimin politik. Le të mbetemi edhe për pak çaste tek drejtësia, ditët e fundit, siç edhe gazetarët tanë kanë raportuar, kemi të paktën 2 ngjarje nga fronti i luftës për drejtësinë e re. Një nga gjyqtarët e KPA, zoti Luan Daci, u pezullua nga Spaku për fshehje të faktit se kishte falsifikuar dokumentat. Ai ishte shkarkuar nga detyra në sistemin e drejtësisë në vitin 97, por kjo hap një çështje të re dhe jo të vogël për diskutim. Janë më shumë se 30 personat e hequr nga sistemi i drejtësisë përmes kësaj hallke të re që quhet KPA. Këta e kanë çuar çështjen në Strasburg, i cili sugjeron se nëse një gjyqtar i strukturave të reja të filtrimit pezullohet nga detyra, atëherë automatikisht vendimet që janë marrë për sa kohë ai është në detyrë bëhen nul.
Sa do e ngatruar tjetë kjo, pyetja ime është e thjeshtë. A vë kjo në pikpyetje të gjithë ngrehinën e reformës në drejtësi të paktën deri në këto momente? Patjetër, Afrim, sepse unë shumë shkurt për këtë gjë. Unë këtë ceka në pjesën e parë të bisedës. Këto janë ato hilet e filtrave të cilët kanë prodhuar emërime të tilla, të cilat në një moment të dytë mund të krijojnë eksaktësisht një problematik e cila e stopon reformën në drejtësi. Unë uroj që të gjendet një mekanizëm, një deus ex machina që kjo mos të ndodhi, por që në rastin konkret kjo mund të stoponte gjithë progresin e bërë deri tani. Dhe neve të dy ne që folëm këtu sot. Po dhe ndjeshmëria e gjithë shqiptarëve është që reforma në drejtësi ka qenë jo e ngadalë, po shumë e ngadalë. Dhe nëse ti i mbivendos dhe incidente të tilla që hedhin dyshim mbi cilësinë dhe integritetin e kompozimit të institucioneve të saj, atëherë neve kemi një problem shumë të madh. Zoti Krasni, që mund të shtojë edhe diçka përpara se të përgjigjeni për të lidhur ndoshta dy çështjet, për t'ia shtuar dozën kësaj pikpyetje. Sot ishte një tjetër rast i ngjashëm i një gjyqtare, zonjës Muçmata, e cila u shkarkua nga hallka KPK e vettingut, por pikërisht nga një antare, e cila edhe kjo në vitin 96 pas ka qenë shkarkuar nga detyra. Sa e hap kjo, le të themi, debatin për atë që thamë edhe më lart, pra të besueshmërisë reformës në drejtësi? A ka rënë reforma, apo kemi shpresë se pikërisht këto të vërteta që po dalin në shesh mund ta fusin në shinat e duhura? Duhet ndajmë dy gjëra. Pari legitimiteti vendimmarrës dhe pastaj perceptimi ndaj institucioneve. Në lidhje me legitimitetin nuk besoj që ka problem as me gjykatën e Strasburgut dhe as me nivelet tona drejtësisë. Ne kemi pas edhe ke legjenda ke Le Pen, sidomos ke Le Pen, ku disa antarë kanë humbur mandatin gjatë rrugës për shkak humbjes procesit vettingut. Tek Kedi kemi pas ashtu antarë që kanë humbur, kështu që askush nuk i ka vendosur ligjërisht në diskutim vendimmarrjet e tyre. Për sa kohë që nuk ka pas një vendim formës për. Edhe në rastet konkrete ndjeni ndihmë ka më shumë persona, ka edhe në KPA, por ka edhe në KPK, individë të cilët në shkurën kanë pas probleme dhe që do duhet ishin ndoshta edhe parandaluar në konkurimin e tyre në atë periudhë. Por kjo nuk e prek legitimitetin e reformës dhe legitimitetin e vendimmarrjes që kanë marrë të institucioneve, sepse në fund fare çdo kush do gjykoj dokumentet që janë prodhuar, procedura që është ndjekur dhe tërësinë e vendimmarrjes, sepse një individ nuk vendos për gjitha, vetëm kur ka raste ekstreme, siç ka pasur për shembull pretendime kur njëri prej antarëve ka vendosur duke mos qenë në Shqipëri dhe ka formosur një dokument, por që duhet verifikuar. Problemi kryesor, mendoj, nuk janë të gjërat e vogla, se dhe ne kemi parlament sot me 122 deputet, dhe kemi sot deputet që voton nga SBA-ja kur voton ligjin në Shqipëri, dhe kemi nxjerr dokument publik për këtë gjë, që është absurde. Ose kemi skena të tilla, domthon me ministri e tjera që ju dini që s'kemi ministër të jashtëm në funksion, po kemi të deleguar për një periudhë gjatë. Kështu që janë problematika të sistemin tërësi. Ajo çfarë dëmton procesin, nuk janë gjërat e tilla të vogla, se në fund fare drejtësia për qytetarin nuk janë të struktura. Drejtësia për qytetarin është gjykata dhe prokuroria, dera ku shkon për të kërkuar drejtën. Nuk shko askush në KPA apo KPK për të kërkuar drejtën. Shkojnë në gjykata dhe në prokurori. Këto organe duhet jenë tërësisht me një standard. Deri tani nuk kanë pasur një standard. Ka pasur vonesa dhe ndonjëherë vonesa nuk janë të rastishme. Janë që dikush promovohet në karrierë, të marrë vendime, ose vendimet saktuara të kalojnë afatin e kërkuar. Dhe për këtë gjëra do duhet kishe hetim të brendshëm dhe do duhet kishe reflektim, do duhet kishe nga individët që kanë marrë mandate, dhe janë mandatet më të mëdha janë mandatet më gjata në Shqipëri, janë gjitha 5 deri në 10 vjeçare, kështu që janë pa krahasueshme me asnjë tjetër në Shqipëri. Dhe këto mandate duhet thënë në të mirë publike, në përgjegjësi publike, dhe për këtë meriton një analizë. Por e përsëris, analizën nuk mund t'ja bëj parlamenti. Javën e kaluar Komisioni i Ligjit tha parlamenti do t'ja bëj dhe ne do ja bëjmë. Po si mund t'ja bëjnë individët që kanë konflikt interesi dhe janë politikanë që janë subjekte të hetimit? Atje dhe 2 prej tyre janë madje direkt subjekte të hetimit dhe njëri që përfshirë në atë tregun e famshëm të votave në Dibër. Si mund ta bëjnë individët, kjo është një paradoks i madh. Si mund ta bëjë kryeministri? Si mund ta bëjë presidenti kur është pjesë e subjektit? Si mund të kërkosh të vinë një trup ndërkombëtar e re që të kontrollojë trupën ndërkombëtare në Shqipëri? Këto janë lojra dhe kam përshtypjen janë lojra afat shkurtra. Duhet vetë institucionet të vinë në një presion publik që gjithat besim që ua kemi dhënë na kthejnë minimalisht me një shërbim më të mirë sa shërbimi që kemi pasur dje me KLD dhe strukturat e tjera. Dhe për ta mbyllur do doja një mendim ndoshta jashtë të qenit konkret, por më shumë si një ndjesi tuaj, zoti Shano e përmendi edhe pak më herët.
Mendoni se do të kemi në pranga krerë të lartë të shtetit ose siç preferojnë të quajnë të vetë punësuarit e ambasadës amerikane këtu, peshë të mëdhenj. Po të hedhësh një vështrim në gjithë pesimizmin në popull, kërkesa e tyre do të ishte pikërisht kjo. Apo nëse bie njëri merr me vete edhe të tjerë dhe kjo është ndoshta edhe kleçka më e madhe që po e mban pezull të gjithë këtë proces. Unë praktikisht jam pesimist në këtë drejtim, nuk besoj që në aspektin afashshkurtë të dëshojmë ndonjë personazh të njohur publik, nga ata që flas që kanë pushtet ose kanë pasur pushtet përballë me drejtsinë. Ne kemi dosje të gatshme, është rasti i Durrësit, janë rastet e tjera, janë politikanëve të cilët ndalohen nga SHBA-ja dhe janë shpallur në mënyrë publike. Kemi individ tjerë të cilët akuzohen për vepra konkrete penale dhe asnjë prej tyre nuk është përballë me drejtsinë deri tani. Do duhet një maturim, do duhet ndoshta plotësimi i byros kombëtare të timit dhe do duhet kohë për këtë gjë. Por është ndryshe të presim se nuk i kemi struktura dhe ndryshe të presim se nuk kemi besim që do ndodh. Dhe le të shpresojmë që do ndodh, sepse nuk ka rrugëzitje tjetër. Nëse ne nuk do kemi politikan të korruptuar, zyrtar të korruptuar që përballen me drejtsinë, ka dështuar reforma, ka dështuar demokracia dhe ka dështuar edhe shpresa jonë dhe ndoshta edhe premtimi edhe që kemi dhënë që Shqipëria do jetë një ditë një vend europian i vërtet. Kështu që është një lloj detyrimi, një lloj borxhi që i kemi kësaj shoqërie, por që nuk varet nga ne. Kërkon shumë aktor, kërkon shumë vullnet, kërkon shumë përgjegjësi dhe në përsëris, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë një përgjegjësi dhe një rol veçantë të drejtim. Zoti Shano, kur besoni se do të kapet apo do të bjerë në pranga peshku i madh? Apo nuk besoni fare? Atëherë, unë kam të njëjtën gradë pesimizmi si afrimi dhe si shumica e shqiptarëve, të cilët planifikojnë çdo darkë se si të largohen nga ky vend. Dhe kjo është pak po e sigurt që tregon edhe çfarë mendojnë ata për të gjitha këto procese. Më lejo të them që në gjykimin tim personal, që e kam shprehur edhe me shkrim, unë mendoj që shteti shqiptar sot qeveriset nga të pandehur, ose që në një shtet normal do ishin marrë të pandehur. Të gjithë këta nuk kanë asnjë interes që ta avancojnë me reformën në drejtësi, pra edhe me rezultatet e saj që do ishin kapja e një peshku të madh. Jam i sigurt që në rast se kjo ndodh, do ndodhi vetëm për shkak të një insistimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian më shumë se sa nga një vullnet vrull i brendshëm i shoqërisë shqiptare, e cila më shumë se sa konkurrencën dhe ndershmërinë preferon privilegjin dhe domethënë lidershipet politike që do ishin ato të cilat do ta ndryshonin këtë kulturë, në vend që ta ndryshonin e kanë forcuar, e kanë kalcifikuar edhe promovuar këtë lloj kulture, pra për të siguruar një jetë të qetë vetes së tyre. Mbeten pesimist, por ama do bëja çdo gjë në dorën time për ta inkurajuar që kjo do ndodhte. Të dy pesimist për peshqit e mëdhenj, por çfarë do të ham këtë vit, zoti Krestinqi? Denisa, unë do ju bëj edhe një krahasim për ta bërë edhe pak më thjesht edhe për qytetarët, se duket sikur peshku i madh është histori filmash, por në fakt në det ke vështirë për të kapur peshk të madh dhe peshk vogël. Këta tanet janë rezervat, është i vogël, çfarëdo që të hedhësh grep, kap një ose dy. Kështu që mjafto të hedh dikush diku dhe çdo lloj dosje ka dikë nga pas. Edhe minimalisht atë standard që ju kërkuam për gjyqtarët e prokurorit që shkarkuam, sikur një pjesë atij standardi të zbatohet për politikanët, Shqipëria do pastrohej nga shumë elementë që janë bërë pengesë për Shqipërinë. Dhe së fundi, nëse ambasadori amerikan deklaroi që ka një marrëveshje pazare për pengimin e reformës në drejtësi, unë pres që edhe Bashkimi Evropian të reagojë e thotë ka një marrëveshje dhe pazar për pengimin e procesit të integrimit të Shqipërisë. Është e pafalshme që Shqipëria në momentin e saj më historik ndaj procesit të integrimit, gjatë 6 muajve të fundit nuk ka absolutisht asnjë progres në drejtim të integrimit dhe nuk ka asnjë agjendë konkrete për shkuar në tetor në nëntor me një ndryshim nga kriteret e vendosura nga Bashkimi Evropian dhe nga Parlamenti Gjerman. Dhe kjo ndodh ditën për diell, asnjë nuk marr përgjegjësi, askush nuk flet për ta dhe ata nuk kanë as presionin për ta bërë këtë gjë. Çfarë do thotë që ata nuk e duan këtë gjë, sepse po ta donin, minimalisht nuk do harxhonin tërë ditën në rrjetet sociale duke fyer sharë, duke fol me militantët dhe duke dhënë urdhra, vishu, bëj, kollitu, laj, etj, dhe nuk merren me detyra për cilat i paguajmë nga taksat tona, dhe janë detyrat kushtetuese për të përmbushur në raport me Bashkimin Evropian. Po e përsëris edhe një herë pyetjen e fundit në fakt, meqense jeni të dy pesimist për peshqit e mëdhenj, çfarë do të ham këtë verë, këtë vit?
Atëherë, më lejo të themi diçka, unë jam pesimist sepse shoh pezullin, atë palëvizjen e ajrit që do duhet të shoqëronte një reformë kaq të dëshiruar nga shqiptarët. Ajri është pezull, por ama jam e sigurt që nëse fillon të bjeri gjithë klasa politike shqiptare do rinovohet brenda një periudhe shumë të shkurtër. Efekti domino do jetë i paparë në ndonjë vend tjetër, me thënë të drejtën, sepse aq të forta janë fijet që lidhin përfitimet nga politika me politikanët, që sikundër thash edhe në fillim, është shumë e thjeshtë që ti qëmtosh edhe me një rregull treshi. Këtë verë, unë shpresoj që t'jem në gjendje të bëj plazh një herë atë parë, me thënë të drejtën. Kjo është gjëja kryesore. Unë nuk pres që kjo verë të sjelli lëvizje shumë të mëdha në arenën politike, bile mendoj që balozët e politikës mezi shpresin që të vi vera në mënyrë që siç e kanë zakon në gjithë këto vite të stopojnë të gjitha proceset për t'i shtyrë nga shtatori, ndoshta i fusin edhe ndonjë ku diun pjatë me ngjala ndokund, si ato që jemi mësuar të shohim. Por edhe një herë, pesimizmi im, po besoj dhe i afrimit, lidhet me faktin që ata njerëzit që do duhet të dilin në rrugë për të shtyrë fort që këto gjëra të ndodhin, lidhen me faktin që Shqipëria po boshatiset me një ritëm të frikshëm. Zoti Krasniqi, për ta mbyllur? Edhe unë praktikisht e shoh më shumë serioze situatën, sepse do jetë vera më varfër për shqiptarët. Në kriza ekonomike ka prekur çdo familje dhe sidomos muajt e fundit, kosti i ekonomisë është jashtëzakonisht i lartë. Edhe çfarë ndodh një vend të varfër, sidomos pa tradita demokratike si Shqipëria, sa më të varfër të jetë shoqëria, aq më pak zëra raguz do ketë dhe aq më shumë qytetarët do i binden organeve supreme. Kushdo qofshin ato, partive, udhëheqësve politik e tjerë, të cilët nuk do menaxhojnë me shtetin demokracinë, po do menaxhojnë të varfrinë. Dhe të menaxhosh varfrinë do të thotë ti mbash 25 me qeskën e famshme me 2-3 ushqime. Dhe kjo do ishte lajmi më i keq për Shqipërinë nëse kjo vazhdon, dhe do ishte lajmi më i keq jo për të kërkuar për të arrestuar një ring të periull, për parë dike është si shembull, por për të menduar çfarë do ndodh me Shqipërinë në vitet e ardhshëm, sepse pritet që të dhënat e Bankës Botërore janë për një rënje deri në 8% të ekonomisë shqiptare, çfarë do thotë val të re emigrimi, mungesë investimesh, mungesë perspektive, dëmtimi i brezit të ri, shkollës, i jetës publike, gjithçka e tjetër. Dhe për këtë duhet të ketë përgjigje. Gjithë flasin për gjithçka, po vetëm për këtë nuk flet askush. Mirë, përpara se t'ju uroj një fundjavë të qetë edhe juve nga studio jon, po ju bëj këtë urim përmes një postimi të vetëm pak çasteve më parë në fakt, i cili na uron të gjithëve një fundjavë të qetë dhe na kujton se edhe kjo javë do të vijojë si ajo e shkuara. Ishte ky një reagim i kryeministrit Rama vetëm pak çaste më parë. Përsëri me kode po e mbyllim edhe këtë edicion bashkë me ju. Faleminderit zoti Shano, faleminderit zoti Krasniqi. Merci. Faleminderit dhe ju shikues nderuar që qëndruat me A2 CNN në këtë ditar special. Ishin këto disa prej zhvillimeve kryesore të kësaj jave që po lëm pas. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë.